Mirëmbrëma të gjithëve të nderuar teleshikues dhe mirë se erdhët në Repolitics. Në fakt 2 prilli i këtij viti shënon 33 vjetorin nga masakra e 2 prillit të vitit 1991 që shënon në fakt ngjarjen e parë të rënd të post-demokracisë ose hapave të parë të demokracisë. Ishte një kohë shumë e trazuar 2 prilli i vitit 91 sapo ishin mbyllur zgjedhjet ku kishte fituar Binçëm Partia e Punës ende në fuqi, ndërkohë Partia Demokratike kishte fituar në pak zona në përfshirë dhe në disa zona të Shkodrës. Por dukej se ky rezultat nuk do të pranoj qartasi nga Partia Demokratike dhe në shumë qytete do të kishte trazira përsa i përket situatës së rendit publik. Trazirat kryesisht do të ishin në dy qytetet më të forta, por edhe në Tiranë, por kryesisht në Shkodër dhe në Kavaj. Pikërisht në 2 prill do të ndodhin disa ngjarje shumë të rënda në Shkodër, të cilat do t'i merrin jetën katër protestuesve të pafajshëm. Është folur dhe është stërfolur shumë për ato ngjarje, ende mbeten pa autor, palët kanë akuzuar njëra tjetër në shënjestër të opozitës në atë kohë, po edhe më pas, vite më pas, u vu ish-ministri i rendit, Gramoz Ruçi, i cili madje mori pjesë edhe në procesin që do të zhvillohej në Shkodër, do të rezultonte i pafajshëm nga përgjithësia, por opozita gjithnjë do ta sulmonte si një nga personat përgjegjës për 4 vrasjet. Nga ana tjetër, edhe akuzat nga pala tjetër do të ishin të forta për shkak se në këtë protestë që organizua atëherë dhe ndoshta për herë të parë do të marrin vesh se sa ishte numri i protestuesve në Shkodër para komitetit që ndroi një dokument i shtetit arkivor në IKOS, na jep të qartë numrin e protestuesve të cilët do të tentonin dhe do të digjin në fakt shumë ndërtesa institucionet të shtetit në 2 prill të 91-shit në qytetin e Shkodrës. Pati pra akuzën nga pala tjetër se protestuesit u vran nga vetë protestues apo dhe nga ndërhyrje të huaja, madje ku akuzuan edhe për implikime të shërbimeve serbe apo dhe ruse. Të gjitha këto zëra thasha themnaje që na kanë shoqëruar në këto 30 viteve, ne sot do të mundohemi të japim një përgjigje nëpërmjet dokumentave zyrtare të arkivës së shtetit të kohës. Janë 3 materiale që kemi përzgjedhur dhe që publikohen për herë të parë, që flasin për ato çfarë u diskutuar në mbledhjen e 2 prillit të Këshillit të Presidiumit dhe Këshillit të Ministrave, një takim i thirrur me urgjencë nga Ramiz Alia pasi siç thash pas zgjedhjeve të 31 marsit. Në datën 1 prill do të kishte trazira kryesisht në Kavaj dhe në Shkodër, por më shumë në Shkodër ku më pas në 2 prill do të degeneronte situata që do të çonte në vrasjen e 4 persona. Do të jetë kjo mbledhje që do të ketë si protagonist kryesor pikërisht Gramoz Ruçin, i cili do të flasë në fakt ka qenë ora dikur orës 10 kur është mbajtur kjo mbledhje me në krye Ramiz Alin, ende nuk ishin ndodhur vrasjet e Shkodrës, ai do të fliste për situatën një ditë më parë, ndërsa rreth një orë më vonë në kohë reale, pra Gramoz Ruçi do të njoftonte Ramiz Alis vrasjet në qytetin e Shkodrës, janë dokumenta shumë interesante për të kuptuar se si ka qenë dinamika dhe se si shteti i kohës, regjimi i kohës do të identifikonte problematikën që ndodhte në qytetin e Shkodrës. Gjithashtu, 2 ditë më vonë do të kishte një tjetër mbledhje të qeverisë Nano në atë kohë e cila drejtonte vendin ku sërish Gramoz Ruçi do të deklaronte se çfarë kishte ndodhur dhe mënyrën se si ishin vrarë 4 protestuesit. Një tjetër raport shumë i rëndësishëm është i datës 11 prill të vitit 91 nga kryetuesi i vendit Qemal Lame, ku ai në fakt tregon më me detaje se nga kush kishte ardhur goditja, ku edhe sipas tij edhe protestuesit kanë përdorë eksploziv, por policia ka qëlluar me armë zjarri, ndoshta kjo është dëshmia më e fortë që del edhe në këtë mbrëmi. Kemi gjithashtu një material shumë interesant dhe një urdhër të vetë Gramoz Ruçit, urdhër i datës 2 prill, drejtuar degëve të brëndshme. Të gjitha këto do të kemi mundësi t'i trajtojmë në Repolitiksin e mbrëmjes së sotme me një panel të nderuar të ftuarish, duke nisur me kolegun Ferdinand Dervishi, autori i emisionit Crime Story. Mirëmbrëmje së erdhe, Ferdinand. Kënaqësi që të kam në Repolitiks. Me mua në studio është zoti Arben Meçaj, ish deputet, mirëmbrëmje së erdhe zoti Meçaj. Gjithashtu i ftuar është zoti Ibsen Elezi, mirëmbrëmje së erdhe zoti Elezi. Si dhe avokati Dajet Beqiri, mirëmbrëmje së erdhe zoti Beqiri. Mirë se u gjeta. Siç thash, materiali i parë që do të shohim i përket pikërisht
dosjes numër 60, përpara se regjia të ma mundsoj një koment shumë shkurt nga Dervishi. Zoti Dervishi, ka mbetur e hetuar plotësisht kjo ngjarje apo ka drejtësi të mëdha? Për mua është hetuar më mirë se shumë ngjarje të tjera. Për mua. Me një fjalë, ju thatë Komiteti Qendror, bëhet fjalë për Komitetin e Partisë Shkodrës, a ju doqë bas njarjes. Një hetimi është tjetër gjë, po ne duhet ta nisim besoj se çishte, që ndodhi, pse ndodhi. Jemi mbas zgjedhjeve të 31 marsit 1991, janë zgjedhjet e para pluraliste në Shqipëri. Po. Partia Demokratike fiton në zemër të disa qyteteve që mund të quhen si më të mëdha dhe më të zhvilluara, siç është Tirana, Shkodra. Më urbane. Pra, si thuash, në zonat qytetare fiton Partia Demokratike, por shumica popullsisë në atë periudhë, kështu ishte sistemi, ishte në për zona urbane. Dhe, më falë, në për rurale, zona pa. Rurale. Dhe fiton, pra bindë shumë madje, fiton Partia e Punës, ishte në atë kohë. Nuk mbaj mend nëse e kishte ndryruar apo jo emrin, por nuk ka rëndësi, sepse të njëjtët ishin. Po. Ndërkohë që në Shkodër njerëzit kur panë që aty kishin fituar kandidatë e Partisë Demokratike, nuk e ka për dinë këtë menduan se ka pas manipulime, po. E tjera e tjera. Dhe u çuan në protesta. Jemi pra protestat më së mos gaboj kanë filluar në datën 1, më një herë pasi u shpall në 31 mars po. Ishin ato, në 1 u lexua, si thua, u numëruan votat, filluan që në datën 1, u forcuan më shumë në datën 2. Dhe ndërkohë kemi një fenomen që duhet të kuptuar. Po. Pse aty u treguan, si thua, tregua forcë. Mendohej si shteti lëshuar. Pra, një shteti lëshuar në kuptimin që kishte ndodhur protesta studentore dhe shteti nuk kishte treguar dhëmbët. Ai shtet, me atë mentalitet që vinte nga komunizmi. Kishte ndodhur 20 shkurti rrëzimi shtatorës së Enver Hoxhës dhe prap kishte ndodhur një gjë e madhe, ishin arrestuar kundi 20 veta, diçka e tillë dhe nuk kishte pas, si thua, një akmarrje të madhe etj. Dhe ajo që ishte më e rëndësishme, dhe që është vërtet shumë e rëndësishme dhe për të trajtuar, është që kemi pas një kalim të butë nga komunizmi në pluripartizëm. Ja. Pra nga një sistem i egrë, autoritar, diktatorial, ne erdhëm në Shqipëri pa gjak, ja. Po thuaj pa gjak. Dhe këto zhvillime, duke si kur e kishin pra këto që ishin, që e mbajtën pushtetin, Partia Socialiste, e Punës, pra që kalojnë në Partisë Socialiste, donin të forconin pozitat, pra të forconin kontrolin e shtetit, ta. Si pas tyre, si pas logikës të tyre. Dhe në këtë moment kemi goditjen që u bë në Shkodër, me 4 të vrarë. Pra, kjo situatë solli goditjen në Shkodër. Unë di që gjithçka ka funksionuar, ose më saktë, me një urdhër të ministrit të brendshëm të asaj kohe, Gramoz Ruçi, i cili ka dërguar degëve të brendshme, funksionon ende si degë të brendshme nëpër qytetet kryesore, një urdhër që fillim, pra që shpërndahet të gjithave një lloj dhe nuk mund të shkojë me firmë. Pra, u shkohet me fonogram apo kodiun ato metodat e tyre dhe zbardhet një urdhër që unë e kam një kopje, që është ky. Po. Dhe ky është thjesht i zbardhur në çdo, pra është i njëjti urdhër. E kam urdhrin, po do doja të ecja sipas kronologjisë. Është i zbardhur dhe ai kërkon për të paralizuar ata që nga turmat mund të goditin me armë forcat tona, zini lartësi dominuese me qitës të përgatitur. Jo, nuk pra, e përgjigjam, më kalo pak urdhrin e Gramoz Ruçi, meqense preku Ferdinandi, po. Po, në një far mënyrë ky sidoqë ta sjellësh, sidoqë ta formulosh, ja, po.
Tani kjo është datës 2 prill, Ferdinand. Tani mund ta sqarojmë se ky urdhër nuk është lëshuar ditën që ndodhi tragjedia. Pra ka lidhje me tragjedinë apo jo? Në datë 2 ka ndodhur. Gjatë ditës së djeshme në qytetin e Tiranës, pra urdhri në një farë mënyrë është në datën 2, po i referohet ngjarjeve të datës 1. Gjatë ditës së djeshme në qytetin e Tiranës, shkollës dhe kavajës janë ngrumulluar turma njerëzish në mënyrë të palishme duke hedhur parulla politike dhe fyer personalitetet të kombit. Forcet e policisë kanë ndërhyrë në agitacion ose nuk kanë ndërhyrë fare. Qëndrimet e tilla pas ditës së 31 marsit janë shumë të gabuara. Policia të ndërhyrë me ashpërsinë e ligjit dhe kurdoherë ushtrimin e forcës të shoqërojë me ndalimin e fajtorëve që kap. Për të vepruar me forcën e Shkopit nuk ka askush arsye të pyes përgjegjësin. Pra këtu bëhet fjalë për ndërhyrje me Shkop, jo me armë zjarri, ja? Po poshtë. Goditni ashpër qysh në fillimet e grumbullimeve për të paralizuar ata që nga turma mund goditin me armë forcat tona. Zini lartësi dominuese me qitës të përgatitur. Forcat tona që përleshen me turmat të mos shkojnë të armatosura. Po pra e kenë rreshtin godit, pra për të paralizuar ata që nga turmat mund të goditin turmat ka dy lloj leximesh. Me armë forcat tona, zini lartësi dominuese me qitës të përgatitur. Forcat tona që përleshen me turma, pra të ketë sniper në një mënyrë, por ata që janë me turma mos kanë. Ky parashikon që forcat kundërshtare, po, gjithë mitingjet e PD-s para 2 prillit. Po, bravo. Kjo referohet ngjarjes së 1 prillit që kanë qenë me njëherë trazirat që prodhuan në. Qartë. Qartë. Tani ne nuk mund të themi që ky ishte urdhri për të qelluar, më kupton? Aty s'di se si kanë zier telefonat dhe si është komanduar ngjarja me anë të telefonave. Por ky urdhër tregon mentalitetin, atë që unë shpjegova, që donin të, si thua, të mblidhnin vendin, donin të mblidhnin situatën, të kapnin, domethënë të mbanin pushtetin, atë pushtet që u ishte lëkundur, okay. Kupton? Donin ta mbanin dhe ta forconin. Kupton? Kjo çoj, kjo mentalitet që lexohet në përreshta të kësaj çoj në atë ngjarjen e Shkodrës. Okej. Okay. Ndërkohë, do doja mendimin edhe të miqve të kolegëve, shohim në radhë kronologji. Ky ishte urdhër pra i lëshuar nga Gramoz Ruçi në degët e Ministrive të Brendshme në të gjithë vendet, por kryesisht qytetet më problematike që është Kavaja dhe Shkodra. Tani në datën 2 prill, siç thash, në orën 10, Ramiz Dalia do të mblidhte pikërisht presidiumin e ti, por edhe të këshillit të ministrave, një struktur me sa kuptova të presidencës dhe të qeverisë për diskutuar pikërisht ngjarjet e 1 prillit. Pra, ende jemi në fazën ku ende nuk ka ndodhur vrasjet. Dhe dosja e cila i përgjigjet këtij lloj raportimi që do të mbajë Gramoz Ruçi mban numrin 60. Regjia më mundson pak pikërisht foton e parë që lidhet me dosjen 60. Kjo është dosja numër 60 e vitit 1991, proces verbal i mbajtur në mbledhjen e përbashkët të presidiumit të kuvendit me këshillit presidencial, po ku është i pranishëm padyshim edhe kryeministri Nano. Ka filluar në datën 2/4/91 dhe ka mbaruar në 29/6/90. Kam përshtypjen kjo është tjetër gjë, por për sa i përket pikërisht materialit, edhe njëherë pra bëhet fjalë për mbledhjen e datës 2 prill. Shohim dhe faqen tjetër, lutëm. Pra kjo është dosje që ka dokumentuar. Tani do të nisim me atë që është dëshmia e Gramoz Ruçit për ngjarje në Shkodër. Janë disa faqe, janë rreth 40 faqe në këtë raportim, të cilat janë zbardhur dhe ne i risjellim pikërisht ashtu siç janë të ruajtura në arkivën e shtetit. Kjo materiali dosjes foto numër 2, unë kam zgjedhur disa pasaje, në fakt si shtash këtu do të ishin pranishëm disa personalitetet kohë, si Agjilleshi, Ramiz Dalia, Recep Midar, në fakt që do të mbante pozicionin e kreut të KQZ-s, edhe a i do të raportonte për sa i përket pikërisht asaj që tha Ferdinand Dervishi, votat që janë shpërndar në vënd pasi mbante detyrën e kryetarit të KQZ-s. Pra jemi në një mbledhje ku askush nuk e dite se do të kishte vrasje. Dhe lexojmë në faqen 12 të këtij raporti ku Ramiz Dalia do ta pyese Gramoz Ruçin se çfarë po ndodh në Shqipëri, ai do të deklaronte. Veçanërisht në tre qytete, në Shkodër, Kavajë dhe Tiranë, këto kanë qenë më evidente, pra janë qytetet më problematike. Gjendja më rënduar aktualisht paraqitet në qytetin e Shkodrës, thot Gramoz Ruçi. Në Shkodër ka patur grumbullime pa veprime të jashtëligjshme si mbrëm, pra për datën, ju lutem regjia ta mundsoj edhe në ekran për publikun ta lexoj më qartë. Në këto grumbullime, pra në këto turma njerëzish, janë vënë në radhë të parë fëmijët dhe gratë dhe dëgjohen thirrjet kundër partisë së punës, kundër personaliteteve politike, thirrje për armë,
kundra zonave jugore dhe veri lindore, kundër fshatarësisë. Gjithashtu është bërë thirrje për përmbysjen e pushtetit ekzekutues ekzistues me dhunë. Është bërë thirrje Shkodra Republik. Janë kryer veprime të ndryshme nga më vandalistët si me armë zjarri, ashtu dhe me mjetet forta, dëmtime, shkatrime deri në djegje dhe në përdorimin e dinamitit. Ju lutem regjia, e ka fotot apo jo? Po. Duhet të jenë dhe në ekran, ju lutem fotot. Megjithatë, vazhdojmë derisa regjia ti bëj gati. Aktualisht janë sulmuar dhe dëmtuar Komiteti i Partisë Punës. Pra janë gjithnjë, Ferdinand, janë sulme të datës 1 prill, ëh? Jemi me sulmet e datës 1 prill. Është sulmuar Radio Shkodra. Por pa ardhur këtu nuk kanë kryer ndonjë veprim si rezultat i mbrojtjes, por aktualisht nuk e di, është dëmtuar dhe është vepruar në Komitetin Ekzekutiv të Komitetit të Partisë Rrethi, në godinën e tij në ambientin e tregtisë dhe ato social-kulturore. Pra, kjo është situata që Gramoz Ruçi referon tek Ramiz Alia përpara se të ndodhin vrasjet. Do të kemi mundësi pastaj të shohim edhe materialin tjetër, ju lutem regjis. Jo, lutem, jo, nuk është ky materiali tjetër. Eci me numrat. Eci me numrat, ju lutem, dyshi dhe treshi. Okej, përpara se të eci me numrat me regjin, Meçaj, çfarë situatë mbani mend nga ajo periudhë? Dhe ki parasysh që janë zgjedhje të cilat bëhen në një situatë politike të ngarkuar ku fryma demokratike është prezente në të gjithë zonat urbane të mëdhaja, ndërkohë në zonat rurale janë të gjalla lëvizjet e enverit. Po. Dhe konflikti është në ajër. Po. Kam parasysh se kur themelua PD-ja, ka patur shumë tentativa për të ngritur tensionin e popullit, për të prodhuar konflikt. Po. Dhe ne në shumë aktivitete që bënim, në shumë bledhje që bënim në Komisionin Ismëtar, gjithmonë në ishim me tezën që të ullim sa më tepër tensionin dhe të afusnim Shqipërin në një proces normal zgjedhjesh, deri në normalizim në situatës, sepse je psikologi të ndryshme dhe nuk mundet të pretendojnë në atë periudhë që të fusje demokracin si që perceptojmë sot ne, ose si që duhet të ishte pa në atë periudhë. Është periudhë të mërë si që ngarkuar, thash njëra pale cila është duke lëmë pushtetin agresive në opinion, por edhe pala e cila tenton të marë pushtetin përsëri po kaq agresive në opinion. Dhe të patur parasysh fakti që fryma demokratike është prezente në të gjithë ambientin urban. Da. Pra në qytetet e mëdhaja është frymë demokratike si nevojë dhe domosdoshmëri e ndryshimit. Po. Shkodra në ngjarjet e saj përjashtohet totalisht nga gjithë kjo situatë. Po. Sepse tashmë ne e dim mjaft mirë, sepse u bën 30 vjet që kemi eksperiencë, nuk ka organizim popullor, nuk ka manifestim popullor, nuk ka protestë popullore pa një organizim të mërfillt. Po. Okej, okay, atëherë të lexoj edhe këtë material meqense regjia më ndihmon tani me është faqja 18 e këtij raporti. Cilët janë dy skenarët sipas Partisë Punës në atë kohë dhe qeverisë dhe ministrit brendshëm? Është faqja 18 ku thot, mes të tjerave Gramoz Ruçi thekson. Prandaj un thashë nuk mund të themi, por te dy skenaret ose te dy ngjarjet realizuara në Rumani dhe Bullgari janë evidente në Shqipëri. Të dyja bashk bile për të kaluar edhe në gjak, por për të kaluar në një krizë jo thjesht politike, po ekonomike, sociale, parlamentare, në të gjitha drejtimet për një krizë të plot. Pra, cili është skenari rumun dhe bullgar që do aplikohej sipas Gramoz Ruçit? Po skenari rumun dihet. Por ke parasysh që nga themelimi i Partisë Demokratike deri në zgjedhje kanë ndodhur shumë procese që kanë zbutur skenën rumune. Po, sepse skenari rumun ishte një shpërthim. Dhe një shpërthim ku masa popullore doli edhe jashtë kontrollit dhe bëri atë veprim që bëri që azgjësoi dhe Çaushesku në merat. Ndërkohë nga themelimi i PD-s, që është dhjetori dhe deri në prill
ka kalu një periudhë ku ambienti gradualisht po futej në proces. Po. Pa ne po them Shkodra nuk mund të futet fare skenari Shkodrës në këto koridore. Fare, fare. Po këtë e thot ministri Brendshëm Brau. Po zbatohet në Shqipëri skenari rumun dhe skenari bulgar. Nuk ka të bëj fare bile. Unë nuk do ndjek gramozin çka ka thënë. Jo, dakord, po them që po bëj analizën tim. Ky është një informacion jo për mediat në atë kohë. Ky informacion po jepet Ramiz Alis se shikon çfarë po ndodh. Ki parasysh edhe formatin e diskutimit, ambientin në cilin bëhet diskutimi dhe formimin e personave të cilët në atë debat kanë një orientim të qartë dhe të saktë. Po nuk diskutohet për Shkodrën në formatin rumun. Formati rumun dhe bulgar mund ta diskutojnë në Tiranë, po. Unë po i lexoj me kujdes, unë nuk i kam pasur këto dokumenta. Po. Dhe po shoh që Gramoz Ruçin ta acaruar përpara Ramiz Alis. Po. Dhe synon, sepse është përmendur dy herë, ke edhe aty skenar rumun apo bulgar, ke të faqe. Po, pikërisht, në dy faqe. Po unë kam analizuar ai mundohet. Janë pyetje që i bën presidiumi, po. Ramiz Alis, një situatë shumë pa kontrol në Shkodër, me shumë problematika dhe të dhunshme, me sulme, përmendën armë, përmendën tritolet, tjera, dhe a i supozon pra një skenar të mundshëm si a i ka ndonë në Rumani. Dhe e gjitha kjo, bashkuar dhe me atë urdhrin që lexuam pak më përpara, që ka dalë publikisht, tregon që, si tu është në majën e shtetit shqiptar të asaj kohë, pra presidentit, dhe ministri i Brendshëm, Shkodra është ndjekur me shumë kujdes. Ngjarjet në Shkodër janë ndjekur me shumë kujdes. Kjo tregon që si thua zinxhiri komandues të policisë në Shkodër të asaj periudhe i është bërë goxha presion nga qendra. Dhe janë dhënë ultimatume, sepse kot nuk kanë hap zjarr. Pra, nga këto lloj bisedash të zbardhura kuptohet rëndësia që i kanë dhënë në Tiranë Shkodrës dhe mënyra se si ka funksionuar derisa. Pra, duhet këtë pas, duke lexuar këto, kuptohet se mbi drejtuesit e policisë të Shkodrës ka pas një presion. Okej, ka pas presion. Meqej? Po, ky është njëri nga leximet. Po. Unë se lexoj në këtë formë. Po. Dhe normal se lexoj në këtë formë, sepse... Po, prandaj po themi, jepi fjallën se leximet... Të kesh një gjarje të tilla, ku populli proteston dhe djeg institucionin dhe qeverisja të mos bëjmë mbledhje, pastaj çfarë po ndodh. Pra, është një aktivitet normal. Po. Shqetësim absolutisht serioz për një ngjarje që ndodh në Shkodër. Në qoftë se ta marrim plan e përgjithshëm, jam i sigurt që kemi për të nxjerrë gjë, por po u fut në detaj, tek detaji fillon të del problemi. Tani në raport thuhet që çfarë ndjegjesh ka pas deri në datën 1? Se s'ka pas ndjegje në datën 1. Ndjegjet kanë ndodhur mbasi u vranë njerëzit. Ndjegjet dhe Shkodra, ajo komiteti partizë, ato janë ndjegur më një njerë mbasi. Kthejnë qik para, se ati do t'i qëndroj qik. Dhe thot, sulmua në radio televizionin, thot. Po, pra nuk ka... Materiali nëmër një lutë, faqe e parë. Nuk ka televizion, edhe njerë, faqe e parë. Po, radio, po nuk është dëmtu radio, ja. Një lutë, thot. Po, Rutëroqen, falë rezistencës forësa policisë. Po, thot, ka një gjë aty që shumë interesante, janë përdorë armëzjari. Po, ato armëzjari. Janë përdorë armëzjari. Ju jeni më i vjetër se unë, po nuk e dini këtë gjë. Ka pas një komision hetimor parlamentar për këtë ngjarje dhe nuk i kanë rezultuar armëzjari. Okej. Armëzjari ka përdorë. Po them të them dhe një gjë tjetër. Kam hetime që më lanë se ndoshta është më i saktë. Të them dhe një gjë tjetër, që një ftimi që është bërë sipas ministrisë së Brendshme për datën 1, për veprimet e datës 1 dhe 2 që është bërë në televizion, ka dalë i gabuar. Në televizionin shtatëror të kohës, nga komisioni hetimor parlamentar i drejtuar nga një deputet mos gaboj i Partisë Socialiste të Punës, Ajlia Lushani. Dhe me shumicë nga Partia e Punës. Është bërë një hetim parlamentar dhe ky hetim ka dalë në përfundimin se njoftimi i Ministrisë së Brendshme i datës 2 në televizion është i gënjeshtër. Tjetër, se ngjarja mund të ishte evituar. Pra, janë dy përfundimet më kryesore të Komisionit Hetimor Parlamentar. Kjo është i pari në historinë e komisioneve parlamentare shqiptare. Po. Dhe që për këtë për vendimet ose më thar rezultatet e këtij komisioni ka rënë dakord dhe opozita. Okay. Asaj kohë që ishte sali. Mos më kalon tek hetimi parlamentar se aty pastaj po. Le ta çoj të lutem. Le ta çoj meçaj, do ta jap fjalën avokat. Do të ta mbaroj. Në të gjithë
hetimin parlamentar, por dhe të prokurisë, nuk rezulton asnjë fakt që në lartësi ka patur njerëz të armatosur, nuk rezulton një gjë e tillë. Së pari, së dyti, personat që janë vrarë nuk janë persona që udhëheqin turmën, përveç Bembrozit, i cili natyrisht ishte përfaqësues tipik i Partisë Demokratike. Të tjerët janë turp brenda. Da. Së treti, që shumë e rëndësishme kjo, në qofë se shofë ngjarjet e 20 janarit me ngjarjet e 2 prillit, çuditërisht ato kanë ngjashmëri. Pikërisht. Skenaristi është i njëjtë. Vrasje selektive. Sepse të qëllosh me armë në mënyrë spontane, sa ti e thonë janë të gjuar armë. Më jo, e thot gjatë hetimit, të korrigjoj zotrin. Gjatë hetimit, të korrigjoj, është qelluar thonë të gjitha raportet 2 orë me armë nga policia në Shkodër, 2 orë. Ka 50 të plagosur. Vetë që ma Lame pranon që policia ka qelluar me armë. Që që një sekondë do ta shkojmë hap pas hapi, po më lëni të Dini është mirë që ka thënë po kanë qelluar në ajër thot. Po. Të gjithë thonë kanë qelluar me ajër. Jo, e ke gabim, nuk e njihni ngjarjen, Është vrarri pa Ari Brozi. Është vrarri Pari Brozi. Po kush e vrar? E thot raporti. Është vrarri Pari Brozi dhe një tjetër. Kush e vrar? Më mbrapa ka pas një periudhë qetësie dhe ja është acaruar turma se ka marrë vesh për vrasjet, ka sulmuar komitetin e partisë dhe aty janë vrarë dhe dy të tjerë janë plagosur, 50 të tjerë. Policia ka qelluar në drejtim të turmës. O edhe në ajër, mbase, nuk e di, po në drejtim të turmës ka qelluar se janë plagosur 50 veta. Më kupton? Prandaj kujdes me ngjarje që duan lexuar. Po u plagosën ato se u vran. Qelloi policia dhe i plagosi. Po të erdhi arma, vdesot, vret, nuk ka plagosje me arë. Ka 50 plagosur. Ka dhe plagosur, të lutem, avokat. Të lutem. Po janë qelluar me plumb rikoshet? Po domosdo kur qellon në ajër të bie plumbi, edhe të vjen te dora, të vjen kteja. Na krahët, të vjen akemte. Si jo? Seriozisht? Të lutem avokat, më lërë të ecim me hetimin. Po, mos flisni para dëgjoni çfarë thon autoritetet. Po ç'është ky nivel që më sjell studio? Jo, një sekondë, Ferdinand. Lezi s'kemi arritur akoma. Ai sot 50 të plagosur thot me pluma që lojnë ajër. Mor, pse ndodhi ajo ngjarje? Mo, pse ndodhi? Ti nuk flet pse ndodhi ajo ngjarje. Ipse dhe pastaj avokat më njëherë pastaj. Pse ndodhi ajo ngjarje? Okej, të nuk na thuat ti neve. Avokat, ti ke qenë burg më burr atëherë, ç'a jo, jo, jo. Ti ke qenë burg atëherë. Kush tham? I dënuar në kohët komunizmit. Kush? Po s'u jetë turma në 88. Po ti je i mbaruar fare. Po prapë edhe sot. Edhe sot si kulishi Salim deri te ti. Në 96 edhe sot si kulishi Salim deri te ti. Në 96 ti je në Unitetin Kombëtar more. Ti nuk ta kon futesh në studio. Po unë ishim Partinë Unitetit Kombëtar në 10 janar të 91-shit. Në 10 janar të 91-shit krijova Partinë Unitetit Kombëtar. Isha në krye të pluralizmit atij vendi. Parti e tretë. I ka shërbyer shumë Shqipërisë. Të lutem avokat, më lëre ta se ti je i mbaruar. Dhe vjen me mendjen e Saliut dhe Dilir Metës. Nuk vjen me mendjen e avokat. Po pra ka vjen vetëm ato. Avokat lere. Edhe se pozicioni i tij. Na tuaj tani të themi edhe neve. Të mbaroj. Folja e të lutem. Një sekondë, ta mbaroj pra, po mos rrofë. Në nivel ulët të Ferdinand, të lutem. Ske dëgjuar asgjë, dëgjoj. Po lemo se do habiteni me nesër ke materiale. Unë i brendshëm ti thua nuk, unë i brendshëm kam qenë aty. Shumë shkurtë ka. Kam lëndë, do të jam i Zalinë me gjitha. Qëllojnë ajër dhe vritëshin njerëz. Po bashkë me Saliu kam qenë unë, ka qenë Meno Gjoleka, ka qenë ai Sabri Godua, ne kemi qenë atje, s'ke qenë ti s'ke qenë lindur atyre. Se kur lindet ti, lindet me Saliu në përseja. E ju ngjite, ju bere bajk. Avokat, lutem, avokat. Nuk ju shkute në njerë. Avokat, du të më lësh se ka materiale tani. Mbyllë dhe meqe. Mbyllë dhe meqe. Sepse... Po mirë, ke qenë i liruar nga burgu, në fakt. Po freqë, po qërën si kamër mos e personizojnë... Po ne kam qenë i liruar nga burgu... Po je futur në dhe gjasht në prap. Je futur në dhe gjasht në prap. Po pa Saliu ai miku jot futi. Po më futi Saliu jot. Po ka lidhje me gjallë. Ferdinand. Krime kundër njerëzimit. Ti më sjell këtu. Po ti më sjell këtu. Po s'është edhe një terrorizëm ndërkombëtar. Ti më sjell këtu. Po s'është tani ajo. I dënuar. Po s'është tani. Po i mbaruar. Po nuk është tani, tani është tim tjetër tani. Mos kalojmë në atë. Ça të respektojmë, po ça ke ti për të respektuar? Ça ke për të respektuar? Amnesty International, që muam edhe Fatostaro, na quajtën të burgosur politik, edhe muarëm edhe lekët e burgut. Politik që ti bën gjithë dokumentin nga gjykatë e la. Ça vlerë ka ajo ti pa të plasitur apo bor? Avokat, më lësh ta drejtoj emisionin. Po ti ke një rrugën, një krime të Saliut apo avokat, lutem, avokat. Do më lësh ta drejtoj emisionin se ka. Do të lëpo ai tani mos flasi si i mbaruar. Do më thën Shkodër është i Saliut, ë? Si?
Shkodra Shkrimi Saliut, si pas teje. Po të argumentoj unë. Argumentoj, shumë, ja. Le të argumentoj. Ja. Okay. Ibsen, Ibsen, po. Po le të ambaroj tani do të mirë thuaj. Po të mund dy tre herë. Po thuaj vetëm në jo debat personali, se kam materiale që. Po mos është punë personali. Se njerëzit duan të dëgjojnë çka çka është. Po pikërisht atë do të zonë në prallë atë gjë që zinjë. Mos e zgjat më tani, të lutem. Unë i pranë që nga kënë të analizat, dakord pra se unë fizik, unë pranë nga të kam të shpitar okulare dhe gjosh prallat e morave shtani, a i gazetar tani, plutën tani. Po, po zurore, po, ferdi, ti, vazhdo. Pra me i fjallë, u bëth insinuata që nuk është e tanishme, është historike kjo, po. Sinet, pra unë nuk bëj debat këtu, unë, me qësë është argumenti, po ngre argumentin. Urdhri i dhe nga ministria, urdhri dhe nga ministria flet përdor një shkopa gome dhe nuk kërkon njëri, po. Së dyti, një person do të vendos një specializuar sipër, që t'jen persona, që t'ka bilarësit, natyrisht, në të gjitha të strategjinë edhe ligjore, por edhe të edhe sot e kësaj dite që flasim ne, kur bëhen protesta, gjithmonë lasit kapen. Është logjika e gjës. Por që urdhrin për të kapur lasin, ta japë si urdhër për të qelluar, kjo nuk është normale. Ok, e lam këtë ikë. Kush e tha këtë, mërë zotri, kush e tha? E dyta. Kush e tha këtë? Po mbar mendi çfarë thua? Po kush e tha këtë? Tham që lexojmë në një raport aty që ka dërguar ai që është shkruar kjo gjë. Unë nuk thash që i pash me sytë mi apo kam të shkruar në një vend që zon lartësit. Ai thot zini lartësit. Kaq. E lexuam dokument. Kaq. Mirë, mund ta mbaroj unë? Po mbaroj, po mos toj, mos fol gjerakoti. Po flet gjerakoti. Të lutem, gjerakoti mos më thuaj mua. A mirë, vazhdo, hajt. Po ma mbush mendjen. Po kundështon ato çfarë thosh. Ma thuaj, mua mos më thuaj gjëra. Po flasun me zotërin. Merav, avokat do të jap fjalën më njëherë. Me çaj, të lutem çosh. Më the do ta çosh deri në fund, Ferdinand. Mos i ndërpry, mos i ndërri, të lutem. Çohet deri në fund se kam edhe dy të tjerë të flas. Absolutisht, bëjmë debat, unë kam argumentin tim, ti ke argumentin tënd, është normal. Ti je profesor, marrëj argumentin se do të flasim edhe ne të tjerë. Sepse normal je gazetar i kësaj fushe dhe je shumë mirë i sakt. U bë bëj analizë të shumë mirë, të lutem, jo me argumente kolegu tani. Interpretimi ishte jo këtu, po. Sa jo vetëm këtu, po është përdorur gjithmonë, mbi edhe në komision është përdorur, edhe në komision. Urdhri që ka dalë, urdhri është format normal që del edhe sot. Format normal, ka bilarësit, po në asë një vënd nuk e përdor një armë zjarri. Sepse përdorimi armë zjarrit, sidomos në ato kushte, ku një mendje shëndosh, e kupton dhe që procesi ishte drejt të dorëzimit pushtetit dhe Ramzalia që e dirigjon të këtë punë. Këtë gabim. Mirë, okej. Okay. Këtë ambaroj, të lutë. Këtë periud kanë dash të afuqizojnë pushtetin. Sa po këshin marrë zgjedhjet? Të lutë, si, Ferdinand. Sa po morën zgjedhjet? Po mendonin të javlinin pushtetin kundështarve? Kujtje, po pse dualin atë, më shdorin atje? A u bën zgjedhjet? Pse dualin atë? Po, Fredi, të lutë. Qa dorin atë? Të lutëm. Pse dualin? Gjithë botën. Po Fredi, kjo që gjithë botë pasim bez gjedhje lira, edhe ligjerojnë nga të gjithë, dalin gjithë të marim pushtetit të avolin me forcën e armëve. Se du të në të të keqe në të mendje, së bëtë që... A e diti që në këtë periud kanë fillu qëllot pluralista? Qarë është qëllit pluralista? E diti që arë kanë... Komitet ekzekutive u bënd përbashta. Po... Dhe ashtë më tepër i drejtot edhe për dejat më dhajat. Po... Pse u bë kjo punë përbashta pushtetin? A e diti që ne bëmë mbledhje të tëra vetëm për të mos patur tension në popull, bëmë mbledhje të tëra, më mbledhje të tëra. Lërë si të këtë të njëne. Vetëm që të ule tension në mbledhje. Jemi akoma me dekë të brëndshme, ditë për ditë mbledhjeshim bashkë. Komitete partije. Po mërë po, po jemi këtu. Po jemi në proces, jemi në proces të komitete pluraliste. Dhe komitete pluraliste të drejtonim, komitete partijës ikën ka funksioni, pse ikën? Sepse u shpal pluralizmi, zotëni. Dhe ku shpal pluralizmi, komitetet e partis nuk kishin në funksionale. Që t'jemi të sinqerë tani më. Zotëria thotë që nuk kishin filluar me 2 prill. Komitetet pluralistës kishin filluar. Mas 31 marsit janë organizuar. Por filluan më për... Ora tani po them filluan. Po mas 31 marsit pra kanë filluar. Edhe njerë, filluan logika e komitetet pluralistës. Sepse nuk më thua është komitetet partijës në këtë periud. Përsa ko është palur pluralizmi, kishte partia punës, kishte zyrat e veta, Partia Demokratike kishte zyrat e veta dhe nuk kishte më drejtim politik nga Partia e Punës në atë periudhë. Se jemi pluralizëm zotni. Është pallur pluralizmi dhe jemi në zgjedhje. De facto e drejtonte më pluralizmin. Po kë bënte, kë drejtonte de facto partia? Absolutisht, e shikoni edhe çfarë thotë ai, kishte një parti të tjerë në dha pjesë të gjitha neve. Shikoj çfarë thotë. Mbledhje përbashkë e presidentit. Sepse po, ne kishim lënë presidentin si kupol, ndërsa partit politike nuk kishin më dominancë asë njera. Në Shqipëri, në 31 mars. Po, më po. Po.
Por e zotni, a ishin në zgjedhje ti. A i fitoj PD-ja në Shkodër. Do të thodhe që PD-ja në Shkodër ishte me fuqishme se PP-ja. Ti sulmove. Ka qenë që ke balansa jo e situatës. Bërëme fjallë, ti nuk e sulmuar. Oke, okay, merë ta marrim fjallë në merë. Ti ke sulmuar zyrat e një partije në kuadrë të një pluralizmi të konsoliduar, sepse në Shkodër ke fituar zgjedhje si Parti Demokratike. Si mu thuash e komandon të sistemi Partia Punës? Kur? Ti e futur në zgjedhje, barabartë dhe i ke fitu zgjedhjet. O, Denis, a ta marrë me... Duhet jemi shumë konsekuent. Elezi dhe avokatit, lutëm. Mos ta bëjmë rëmuj situatë. I lutëm kalot pak të faqja nr. 2 e dosës, problemi e një që duhet ta njohim makrosistemin si ka funksionuar atëherë dhe si ka qenë perceptimi popullor. Perceptimi popullor ka qenë, për ngjarjen e dy prillit, ka qenë kuptohet që ky sistem ndërzimin e pushtetit reagoj. Po. Sepse normalisht kur një sistem është në dorëzimin në ditëve të më të këqija tregon ashpërsinë e vet. Dhe kjo është perceptuar popull. Paktën ngjarja e 2 prillit. Ndërsa në fakt është shumë kjo spari, nëse do të lihej rastis mund të ketë ndodhur. Dalin situatat për kontroll, jep një urdhë, mund të jetë rastishme. A ka probabilitet gjëja të madhe që të jetë. Po. Pa tjetër që dikush ka dhënë urdhër, se të hapër zjarë nuk hapet zjarë, aty duket qartë që dëmën ato njerëzit pozicionohen për të hapë zjarë pas i marrë një urdhër. Tani, unë e kisha pyetin se me qaj skenari bulgar dhe rumun. Të dalë mande, si ka qenë situata në makrokupolën. Në makrokupolën ka qenë situata e tilë. Ramizalia i kishte hyrë që para qenë vitin 90 rrugës për të realizu ndryshimet. Po. Dhe këtë e ka pranuar në takimin në KB me presidentin Amerikan që për pas 10 sekonda, 20 sekonda sa kanë foli, ka thënë që jemi në rrugën e ndryshimeve, po. Ja ka thënë drejt presidenti, kaq ka mund t'i thoj në atë kohë presidentit Amerikan. Në kohën e parë, në veprimet e para që kanë ndodhë, kuptohet ka qenë, veprimet e Ramizalis ka qenë për të shfryjë situatën. Ambasadat këto i kanë realizuar vetë, se nuk mund të realizoheshin sigurimi shtetit, strukturat e policore kanë qenë aq të forta, aq të organizuara, sa ka qenë e pamundur që rastësisht qohen njerëzit shpërthejnë ambasadat, bëjnë, nuk ndodhë të ajo. Kanë qenë, do më në ekstremisht në kontrol situatat. Pa. Dhe qëfryrja që i bëri Tiranës me ambasadat, i ka hapë rrugë për të kry veprime tjera. Cili ka qenë pozicion i Ramizalis? Radikalt e në Verhoxhës, në krahë dhe njerëz që e kuptonin që si Gramoz Ruqi që i tregon të Çaushesku në Rumani Ramizalis. Pa. Pra kanë qenë dy rryma. Dhe kjo që ndodhë aty lartë, ndodhë për shkak të këtyre linjave të përplasive që kishin pushtet real, nuk kishte forcë partia... Ka ndodhë realisht në Shkodër? Ajo që ka ndodhë realisht në Shkodër, është për të diskutu në faktin se mundësit më të mdhaja, dveprimeve, aty i kanë nga njerës të cilët normalisht nuk janë se janë, kanë qenë të strukturave forcave të policisë. Këto urdhra dhe këto direktiva që jepin kanë qenë nga strukturat e sigurimit shtetit, që kanë qenë mbi policinë. Dhe cilat, për të kuptu se që ka ndodhë në Shkodër, duhet të shihet se cilat kanë qenë mardhënit në kupolin e këtyre, vështërsit, përplasit në kupolin e këtyre. Mos më ik nga tema, nuk raporton sigurimi shtetit të Ramizalie, por raporton Ministri Brëndshëm. Ministri Brëndshëm, ja ku është situata një ditë para, thot në tre qytete gjendja është e rëndë, në këto grumullime, turma njerëzish janë vënë rall të parë, fëmijët dhe gratë. Ministri Brëndshëm nuk është i sigurimit të shtetit. Jo, pra dakord, po pse mos më kalot te sigurimi i shtetit? Ne po flasim raporti për ngjarjen e Shkodrës. Ka qenë më e fuqishëm sigurimi i shtetit në atë kohë, se aty ku ynte sigurimi i shtetit nuk ishte. Kjo ju mund ta thoni, por ne po flasim për dokumenta. Në kjo është dokument zyrtar i shtetit, nuk ka një dokument të sigurimit të shtetit për 2 prillit. Po, kjo është situata në Shkodër. Ja, ajo çfarë dyshohet në Shkodër të jenë dhënë urdhër është nga strukturat e sigurimit të shtetit. Më jep përgjigje për këtë. Është bërë thirrje për pyetje për shtetit ekzistues me dhunë, është bërë thirrje Shkodra Republikë. Kush e bën këtë thirrje? Një sekond, kjo ka ndonë datë 2. Jo, me datë 1 është kjo. Edhe me datë 1 dhe me datë 2 ka ndodhur. Po ke që është datë 1. Me datë 1 pra e kam. Edhe me datë 1 ka pas thirrje të tilla. Ju lutem dokument, me datë 1 pra është ora 10. Jo, sepse ky komiteti është do të tregoj ja një sekond. Po tregon historinë e datës 1 çka ka ndodhur. Ta tregon datën 21. Ju lutem, me që e kërkon Ferdinand sepse bledhja është për të analizuar datën 1, pra datës 1, ju lutem proces verbal analizuar dokumenti numër 5 që është momenti kur Ramiz Ali, ku më falni, Gramoz Ruçi raporton në kohë reale ndërpret të tjerë dhe i thot Ramiz Alis kemi një lajm nga Shkodra. Dokumenti numër 5, ju lutem. Ja vetëm një sekond, meqense është shumë e rëndësishme edhe për publikun si është marrë vesh nga Ramiz Alia lajmi i vrasjes. Ky është dokumenti numër 5 që dua t'ju them dhe dy gjëra shoku Ramiz, thot Gramoz Ruçi. Shoku Ramiz thot, çfarë ka ndodhur tani? Aktualisht gjendja
vazhdon si që informova në fillim presidencën, por tensioni është rritur. Në komitetin e partisë veç dëmtimeve të jashtme kanë arritur të futen brenda dhe të bëjnë dëmtime të ndjeshme, të nxjerrin me forcë personelin. Pra është data 2 ka të vrarë dhe të plagosur, është data 2 më dënis. Po pra po, po ta shpjegova, pra në datën 2 është bërë mbledhja. Para dite nuk ishin ndodhur vrasjet dhe ai raportonte për ngjarjet e datës 1. Tani në këtë moment ecën mbledhja dhe vazhdon në orën rreth orës 11:12 e ndërpret Gramoz Ruçi Ramiz Aliu thotë kemi lajm nga Shkodra dhe i thotë kanë ndjekur dokumentacion dhe zyrat e komitetit partisë rrethit, ka të vrarë dhe të plagosur. Ky është herë për herë të parë artikulohet fjala i vrarë dhe plagosur nga Gramoz Ruçi në këtë mbledhje. Njëjti sulm është bërë dhe ndaj komitetit ekzekutiv të KP-së rrethit. Nuk kanë arritur eventualisht deri tani, por është vetëm në sulmin. Janë thyer vetëm xhamat e tij, si dhe ato të bibliotekës së rrethit. Është sulmuar policia duke rrëmbyer një punonjës të policisë automatikun. Shoku Ramiz po vazhdo thot, është rrëmbyer shefi i policisë të cilin ka goditur duke lënë pandjenja. Tani ai qëndron në mes të tyre pandjenja për shkak goditjes. Ati është rrëmbyer arma. Aktualisht Azem Ajdari po i flet turmës. Kjo është gjendja e fundit, thot Gramoz Ruçi. Rahman Rang Hanku në rrin. Azem Ajdari thot shoku Gramoz po u flet turmës, por si po u flet? Në këtë moment kuptohet me qetësi, thot Gramoz Ruçi. Ramiz Alia thot, po po qartë. Kjo është situata. Pra kjo është ky është momenti ku janë vrarë njerëz. Janë vrarë njerëzit dhe për herë të parë dikur është qetësi flet Ramiz Alia mirë, ç'keni për të thënë ndonjë gjë tjetër? Po, marrë vesh janë vrarë njerëz, të flasësh. Çfarë keni në gjë tjetër? Kjo është situata, pastaj është kiçë blu se janë edhe të tjerë që flasin. Po, po përmbyllë edhe më pas do ta avokatë. A mund edhe ta vazhdoj atë? Po. Ajo çfarë mund duhet të interpretohet fakti që raporti dhe balanca që përrueshin atko kanë qenë mes PD-s, paçi PD-ja ka qenë forcë sapo formuar 3-4 muaj. Dhe PD-ja nuk është se ka pas forcë organizative për të bërë gjëra të tilla në atë kohë. Strukturat lartë, cilat kanë qenë check and balance, Ramiz Alisi duhet i di avokati më shumë, sepse edhe ai ka qenë presionin e vet, për të ndryshuar, për të shpëtuar Çaushesku, apo për të respektuar forcat radikale komuniste në atë kohë. Kjo ka qenë e gjitha që duhet ka për të shpjeguar ngjarjet e 2 prillit, edhe shumë ngjarje tjera në Shqipëri, që nga ambasadat e merrat. Nuk mund të interpretohet kjo. Do të jap fjalën edhe pas publicitetit, bëj një përmbledhje shkurt tani dhe pastaj më njëherë me ju, po. Tani, që të analizosh ngjarjet e 2 prillit. Kjo është momenti edhe një herë, pra ju lutem regjia më mbaj faqe 29 e dosjes 60 flet për momentin që Gramoz Ruçi raporton Ramiz Alis vrasjet e para. Nga data 10 janar 1991, që kam themeluar Partinë e Unitetit Kombëtar dhe ishte Partia Demokratike, Partia Punës e Shqipërisë, Partia Republikane dhe Partia e Unitetit Kombëtar. Da. Pastaj, më vonë, pasi kishte ndodhur ngjarjet e 2 prillit, e shkrijuar dhe Partia Social Demokrate. Pra më vonë, ajo e Gjinushit. Dhe Partia Ekologjike, që ishte me Nami Kotin, një, do më thënë, antar, një kryetaret tjera. Dhe në çdo 2 ditë, ne mblidheshim tek Presidenti Republikës. Saliu, unë, Sabri Godua, Meno Gjoleka, se ishtë krijuar Partia Agrare e Shqipërisë në atë kohë, ishtë bërë ndjerë Meno Gjoleka, atje dhe në Ami Koti. Para ngjarjes i mblidheshit? Para ngjarjes, okay, një janar flas, në janari, pa. Dhe në janari, themi, vitit 91, edhe në çdo 2-3 ditë ne mblidheshim. Për çdo lloj situate, edhe të brendshme, edhe të jashtme, edhe që ndodhen kufi, që ndodhen me Serbinë, e kishë një lloj, si ishte bërë aji, ndërtoi tryezën e partive politike sa u krijuan dhe që funksiononte në mënyrë periodike. Periodike, po. Kjo. Dhe gjitha situatat ne i merrim vesh çdo lloj gjë që ndodhte. Po. Bie fjala, para kësaja. Jeni mbledhur para 2 prillit? Disa herë po them. Po pas 2 prillit, cila ka qenë po edhe pas 2 prillit të tjera jemi mbledhur edhe ka vazhduar themu ky ritual derisa u krijua qeveria, do të thënë, e përbashkët, e Partisë Demokratike dhe e Partisë Socialiste, qeveria e stabilitetit që i thanë atyre, dhe kur u krijua ajo qeveri, pastaj këto tryeza e rumbullakët mblidhesh më rrallë. Po. Jo, po deri atyre ne mblidheshim thuajse për ditë. Tani, zgjedhjet e 31 marsit të vitit 1991. Po. Ishin zgjedhje model nga më demokratiket. Zgjedhje që i përshëndetje gjithë bota. Po. Zgjedhje që i përshëndetëm dhe ne, sepse nuk pati asnjë lloj incidenti, nuk pati asnjë lloj presioni, megjithse Partia e Punës atyre ishte jashtëzakonisht e fuqishme, i kishte gjitha, domethënë, mekanizmat që mundet të bënte gjithçka, edhe
i fiton të zgjedhjet, nuk diskutohej. Po gjenë të rrugë për të dërzu, që do fiton të? Po gjenë në rrugë që dërzonin pushtetin, që do... Një minut, lutem. Që të ndronin, që do fitonin? Pra, i kishtë gjitha mjetet që të fiton të. Fakti që kandidonte në Tiranë, presidenti i Republikës së Shqipërisë, me një inxhinier të thjeshtë, si që Marko Karoqi, dhe fitoj Marko Karoqi, dhe presidenti nuk arriti do të fiton dhe vetë zdoli do të debutet, është signifikative se qëfar zgjedhje ishin ato. Më thuaj, unë kam qenë kryetar komisioni zgjedhjesh në Laçë, ku kandidonte kryetari komitetit ekzekutiv të Krujës, dhe Agi Mero. Agi Mero e ishe internuar kishtë vajtur në Laçë. Atje një inxhinier, e dim kush ka qenë, sekretari parë i Komitetit Qendror të Rinisë. Unë isha kryetari komisionit zgjedhjeve. Unë isha jurist i Komitetit Ekzekutiv atjerej, dhe Petraq Kalemi kandidonte si i Partisë Punës. Sa na duen këto? Petraq Kalemi humbi zgjedhjet dhe fitoj Agi Merua. Iku tani, mos më kalo, më talotin 2 prilli pra. Pra, këto ishi zgjedhjet e 31 marsi. Po, tani pëse ndonë 2 prilli? Fitoj 70% të vendeve të parlamentit. Po. Qytet edhe fshat, na 4.129.000 banorë që kishe Shqipëria në atë kohë, ishte 52% ishi në fshat, e 28% e popullësisë në qytet. Kështu që në qytet, nuk fitoj vetëm Partia Demokratike, se 30% mori gjitha jo, edhe në fshat, edhe në qytet. Kurse 70% që... Avokat, të lutem, po nuk më intereson kjo tanis. Ajde, po nuk kuptoj për situatë, po e di situatën, po tani ne jemi këtu dhe 2 prilli. Tani... Iku, për dëja humbi, tani kjo ishte revolt për humbjen, apo qëfar? Për dëja humbi, thërë. Po. Dhe për dëja nuk ishe gatshe për të ardhu në pushtet. Po. Dhe Partia e Punës, e kohës, se socialistja e shkryuan Kjershor, s'kish lidhje fare me 2 prillin, po përndaj të unë nga të rojnë këtë gjerë. Iku tani, të lutëm avokat, më qëndro të tema, të lutëm. Tema për, po të vazhdojnë tema për së përndion. E cim këtu të kjo, dhe në mërë zunë që, po. Pra, nuk isha si loj interesi, që të bende me ajo të forcon të pushtetin e tjera mëra, se pushtetin e mori me 70% votave. Me pushtetin e kishte absolut. Kurse Ramiz Alia kishtë filluar t'i lëshonte një nga një. Dhe po i lëshonte, do më dhenë, me dorën e vetë, i kishtë në dorën e vetë gjitha. Dhe edhe në ato mbledhe që benim ne, atje, kur shikon të ajna një ekstremizm të Saliut, ne iknim, e i thosë Saliu, Saliu, hajde, hajde, qik të zyra ime, Saliu i dhe të Ramizi, do më dhenë, ne iknim. Qëndron dhe më pasë, Saliu. Po më mbrapa të më zonë, gjithmonë. Edhe me të këshilla më plus, Saliu. Të kaloj pak publicitet, do të japë fjallë me njerë, që të mos ndalesh. Publicitet dhe rikëthemi me njerë. Po. Rikëthemi në transmitim të drejt për drejt, nërko, si që ndoqët disa materialet të dosjes 60 që ishte takimi Ramiz Alis me Fatos Nano, me kreun e KGZ-s, dhe me Gramoz Ruçin, bëhet fjalë për një ditë pas si kishtë ndodhur trazirat e 1 prillit që do të qoni më pas në 2 prill. Takimi është i datës 2 prill dhe në një nga orët e këti takimi, Gramoz Ruçi pikërisht i deklaron në Ramiz Alis vrasjet e para. Por, në këtë dokument, shumë interesant është dhe roli i Azem Ajdarit, ndosha për herë të parë, del roli i Azem Ajdarit i përshkruar nga pikrisht nga Gramoz Ruçi, por mënyra se si Ramiz Alia mundohet të shfajsoj rolin e Azem Ajdarit është për të patur në një farë mënyrë ka shkaktur habim kërë kam lexuar me njerë, jam surprizuar një nga personat që është në takim i kërkon një farë mënyre Ramiz Alis që duhet mbaj përgjësi Azem Ajdarit për qëfar ndodhë në Shkodër dhe do keni mundësi të shikoni se si Ramiz Alia e shfajson Azem Ajdarit. Por shojmë fillimisht materialin nr. 3 lutëm se si Gramoz Ruçi e shef rolin Azem Ajdarit në protestat e Shkodrës. Në krye të organizimi, thot Gramoz Ruçi, është Azem Ajdari të Shkodrës, vajti që në fillim dhe është evident dhe sot. Edhe komunikimi i shokve ta në shpikrish me këtë person, si deputet dhe si përfajsuar si PD-s dhe dëgjohet. Në konsultin që ka kryer të ashti kryetari degës me të, se aktualisht a i po vepron vetëm dega e brëndshme atje, dhe unë dalë në telefon me Zëvëncin, kura ishte duke bizetuar pikrisht me këtë titular të PD-s. Shoku Ramiz e pyet, a i ndimon që të shuhet zjarri, thekson Ramiz Alia, Gramoz Ruçi, jo. Nuk pyet, a i e jep në mënyrë dëftore, a i ndimon që të shuhet zjarri, thot Ramiz Alia, jo, thot Gramoz Ruçi, të lutem, a i ka qenë dje shoku Ramiz, unë kam kërkuar nga organet e mija të rendit që të kërkojnë
dhe kur grumulluan që në fillim që të mos kalonte me veprime policia, por përfaqësuesi deputet të zgjedhur nga kjo forcë, PD-ja, të dilte të fliste këtyre njerëzve që të mos arrinte në veprime të mëtejshme. Nuk gjendesh për thekson Gramoz Ruçi për Azemajdar. Njoftimi mu dha që nuk është në Shkodër, por në Tiranë. Atëherë u interesova nëpërmjet Tiranës dhe të dhënat dilin që ishte në Shkodër. Atëherë përfundimisht dilte që ishte në Shkodër. Kryetari Degës kërkoi takim me të që përpara këtij skandali të vërtetë të bashkëpunojnë që të veprojnë, që të qetësojnë gjërat. Se në përfundim kanë arritur thash që fola me zëvendësin e tij, ku kryetari ishte në bizetime me të, se çfarë veprime kanë kryer, nuk jam në gjendje të them, thekson Gramoz Ruçi që ngrë pikpyetje për rolin e Azemajdarit. Materiali tjetër, i lutem, edhe materiali tjetër flet për një nga personazhet e mbledhjes që i kërkon llogarinë në farë mënyre Ramiz Alis për Azemajdarin. Ju lutem regjia. Ndoshta ky është momenti më interesant i mbledhjes. Është lumturi i Rexha, nuk e di çfarë ka qenë lumturi i Rexha natë. Sekretar kryetare grave të Shqipërisë. Kryetare grave të Shqipërisë e pjesë e këtij takimi. Po mirë shoku Ramizi, thot lumturi i Rexha. Ato forcat që janë, kështu do mbeten mirë pluralizmi politik e partit, kështu do mbeten këto? Kush, thot Ramizalia? Po ja, Azemajdari, supozojmë, thot lumturi i Rexha. Po nuk mund të akuzojmë ne, thot Ramizalia. Se si mund të lëmë ne kështu, i kërkon llogari lumturi i Rexha. Jo, nuk mund të akuzojmë. Ne nuk kemi të dhënë, të paktën shoku Gramoz nuk thot. Po kush i bën, thot lumturi i Rexha? Kush i bën tjetër problem? Nga ato që thot shoku Gramoz, nuk thot që është organizatori. Pra këtu del qartë mbrojtja që Ramiz Alia i bën Azemajdarit. Po i bën se e kishte vetën. Thot, e ka thirrur dhe atë të policisë të bashkëpunojë për t'i qetësuar. Tashti ai si qysh tek lumturi i Rexha, janë disa gjëra shoku Ramiz. Flasim kështu, ne jemi në presidium këtu. Në presidium, po në presidium unë do të flas vetëm mbi bazën e fakteve, thot Ramiz Alia, pra në mbrojtje të hapur të insinuatave që ngrë Gramoz Ruçi për Azemajdarin. Pra, është pra, një check and balance që e ka, pra, ku ka i përtrujt raportet Ramiz Alia. Pra, të thashë... Me kraut radikal dhe kraut liberal. Të befasova me të materiale? Me këtë që ka thënë Ramizi për po, absolutisht jo. Oke. Okay. Pra, unë ta thashë për para pra, që ka qenë check and balance. Po? Nësa ju thashë, çdo gjë ishte Duarte Ramiz Alis dhe komandonte. Po? Tani, qa ishte skenari. Më thuaj rolin e Azemajdarit në Shkodër. Çfarë ishte skenari rumun dhe çfarë ishte skenari bullgar? Po. Ramiz Alia kishte të qarta të dyja. Dhe Ramiz Alia për të shpëtuar kokën e vet donte skenarin bullgar. Dhe skenarit bullgar i mëshoi deri në fund. Edhe në raportet që bënim, domethënë në mbledhjet e ndryshme që bënte me neve. Ç'a ishte skenari bullgar? Skenari bullgar ishte, do djegim komitetin qendror, do i vëmë flakën ja 2-3 godinave, do thuhet u do ulërim do bëjmë edhe ra komunizmi edhe të ndërtojmë demokracinë, sistemi pluralist, edhe të vazhdojmë si gjithë bota dhe neve. Kjo ishte. Ndërsa skenari rumun ishte të bëjmë revolucion siç bën, u vran me dhjetra atje qindra, muarë Çaushesku me gjithë gruan, pa gjyqe, pa gjeju, dhan plumbin atje në sy të njerëzve dhe edhe asu ki varrosën fare etj. Me radhë, dhe këtë Ramiz Alia nuk e donte. Okej. Okay. Dhe në një situatë Azemajdari cili ishte? Në një situatë të tillë, në një situatë të tillë, 2 prilli ishte pjellë e atyre që donin me çdo kusht që Shqipëria, domethënë Shqipëria të mos ecë në normalitet, por sa më shpejt ta merrnin forcat që u konsideruan atëre të reja demokratike të tjera, që u dhikte Azemajdari në atë kohë dhe Sali Berisha, dhe ata kur e pan që humbja ishte katastrofike e tyre, dhe kur e pan që me zgjedhjet lira demokratike nuk mund të arrinin dot në pushtet, për të shpejtuar, do të thënë ardhje në pushtet Berisha, me ndihmën e UDB-s Jugoslavisë dhe KGB-s ruse, të cilat mobilizuan edhe snajpera e tjerë, dhe këto janë materiale që do dalin gradualisht, një pjesë tyre ne kemi botuar në gazetën Kombi, se ka qenë materiale të atyre të pjesës së sigurimit shtetit që i kishe sy të hapur e ditë si vepronte në atë kohë, janë botuar në gazetë me keni. Okay. Ndaç vëllimin e parë. Okej. Ja, do të japësh përgjigje për rolin e Azemajdarit. Dhe urdhëro, roli i Azemajdarit ishte me dokumentat. Azemajdari, Azemajdari nuk erdhi rastësisht aty. Po. Azemajdari ishte një student, nuk doli rastësi. Azemajdari nuk e shpër
për të thënë, domethënë pralla se mbaj përgjegjësi për këto që them, po ishte agent i sigurimit të shtetit. Kishte dosje. Ishte i komanduar prej tyre. Bënte çfarë i thoshin ata. Dhe ai si faktikisht shpjegonin mbrojtjen që Ramiz Alia i bën. Po i bën mbrojtjen se e dinte kush ish. I bën mbrojtjen sepse takohej shpesh me të edhe jepte orientime të tjera. Kështu që 2 prilli i Shkodrës, nëse do ta portretizojmë me një fjali, do ta portretizojmë ne regjimin e Berishës, do themi një roman që ka një prolog edhe një epilog. Prologu është 2 prilli dhe epilogu është ajo që tha 21 janari. Një krim i shëmtuar. Më lër do ta jap fjalën prapë. Një krim i shëmtuar Ferdinand, dhe që ta nxjerrësh jashtë kontekstit. Do mos sponsor të lutem, po le tani avokat, të lecim sipas dokumentit. Nuk i ndrojnë dot shqiptarët, do ka duruar. Qëllimi i këtij emisioni është dokumentacioni që publikohen për herë të parë. Tani më shpjego pak rolin e Azem Ajdarit dhe sipas dokumentave dhe në mënyrën se si Ramiz Alia e mbron Azem Ajdarin. Ramiz Alia thot ato që thot shoku Gramoz, thot që nuk është organizatori. Pra, kemi një komunikim midis presidentit dhe ministrit të brendshëm. Po. Pra, presidenti informacionin e merr nga ministri i brendshëm. Kështu ndodh gjithandej. Në atë sistem, në një sistem psioni, kryeministri që është si thua kreu i vendit e merr do marri tavolan ballën do e pyesi çka ka ndodhur. Apo jo. Dhe do komunikoj me njerëzit atë çfarë i thot tavolanti. Po. Dhe do jap atë gjykim, sepse atë ka vënë atje Zot dhe shkop, më kupton? Unë kështu e shoh këtë. Tani të flasim për Azem Ajdarin. Çfarë dihet për të në ngjarjet e Shkodrës? Nuk është e parë që unë dëgjoj thashë theme që paska qen bashkëpunëtori sigurimi apo diçka e tillë. Nuk kam parë asnjë dokument të vetëm. Nëse Po nuk shikon disi, ti shikon vetëm ato që interesojnë ty, ti nuk shikon asë tuat, ti shikon se nuk është qëllimi tani. Ti nuk shikon tuat. Nuk të ndërpreu. Të lutem avokat, avokat. Se ne tani të thuash është bashkëpunëtor dhe s'kemi dokument nuk e kemi. Po, i ke lënë mbrapa që të gjithë. Tu do ta dëgjojmë ndonjëherë çfarë do të bëjë për Azem Ajdari. O Denis, Azem Ajdari. Si zagari një ditë po tjetri. Ka shkruar emrin me gërma të harta në historinë e Shqipërisë. Po, sipas mendjes tënde. Është njeriu që nuk është arrestuar në kohët komunizmit për falsifikim. Është njeriu që nuk është ndërruar në personalizëm marrë shpikën kur fleti, po ti në 96. Po ti ke ngren çorbën e prishur dhe po vazhdon ti shish ti shërbesh. Për krime kundër njerëzimit. Ti vjen këtu si kushëri i parë i Lirmendës dhe nuk vjen ti shteti i sekondës. Ti vjen si departamenti i shtetit organizatorist. Ti vjen si kushëri i parë i Lirmendës, nuk vjen si si. Ti vjen si Belgjikë në pozicion gjatë për dy prirë të tjera. Dhe ju e ftoni në mbaruar një plerkje e ftoni në pozicion. Po ti e mbaruar more, po ti e mbaruar. E ka shkruar ti shikoj edhe ç'a prodhon në historinë e Shqipërisë. Ato dokumentaret e tua janë anti shqiptare, se janë anti shqiptare më mal, ti ekziston. Lutem. Gërma mos kalon një pasazh që shqiptar. 1 sekondë, ta bëjmë një pak, ta bëjmë një fakt të flasim për gjallë sikur të hedhësh poshtë Ismail Qemalin. Tani mos e krahaso me të filloj, sikur të hedhësh poshtë Ismail Qemalin. Tu të vi. Krahaso me Ismail Qemalin. Me një i vuri i vuri turp të vi. Turp të vi. Ismail Qemali me Azem Ajdarin. Këtë njeri më shëftoni më studia. Kjo është skandal. Avokat të le. Turp të dëvi, ku pas kërë. Ka që posh pas ke shkuar? Avokat të lutëm tani. Ne dim që i ke ngrenë qorbën e prishur prej kohë. Avokat do më lësht atë dojnë. Ne dim që i një lëpirës, një salim dhe i lirë metës. Uli pak zërë avokat të dëshirë. Po jo deri këtu. Do ashtë në një dytë një jukat. Se një e ke ngrenë, do ashtë në një dytë një jukat. Ferdinand, të lutëm, mos bëjmë krasime që ta qëtësoj. Një sekund, Ferdinand. Jetë të jetë tradhtari mi i fliqër i Shqipërisë. Do ta ndërpres emisionin, të lutem. Edhe njëherë. Tani, mos bëdhe ti krasime, tani të krasosh. Nuk është kënjë riu që vlerëson Azem Ajdarin, më bërë. Nuk është kënjë riu, më bërë. Mos krasoj me që më... A që është kënjë riu, më të si e më shtu? Leta pa e mi. Mos e personalizo. Nuk dhe nga goja ti. Dakor, më bëhet për Azem Ajdarin. Edhe njërë, Azem Ajdarin. Po, të lutë. Është një riu. Avokat. Ta lëmë temën e... Kombi shqiptar dhe historie... Dhe historie Shqipëris... E mor iku, të vazhdoj. Dhe historie Shqipëris do të quaj njëri unë që u theqi, u dhoqi lëvizje studentore që të qojnë në pluripartizm në Shqipërin e post-komuniste. A je ka këtë për gjithmonë dhe nuk ja hedhë do të poshtë askush. Dhe nuk kam par njëri tjetër këtë ja hedhë poshtë. Në regu,
Kjo është historia për Razin Majdarin. Tjetër çfarë do? Gramos Pashku amore, Edi Rama amore. Të lutem. Arbeni Mami amore. Na thirrëm i bë analizën. O zotri, patishte për të ishte për Azemin, Azemin e avokate, thamë që për 5 minuta. Avokat, e çoni ku duish ata. O Denis, a ka mundsi një 2 pika këtu? Po, 2 pika që ke vënë, po. Vazhdo. Dy se janë shumë interesante, pra dalin për herë të parë tani ku ndim se merrni me budalliqe këtu. Jo, pra mos flasim me budalliqe. Tu jemi me në momentin pak më përpara. Letra tjetër ju lutem, Gramoz Ruçi për Gramoz Ruçi që deklaron që ka vrar. Po. Shi reagimin e Armizalis. Do më përpara, reagimin më azë po situata e qartë. Kur merr vesh një në rastin konkret, një person si presidenti i Republikës, janë vrar, kërkon informacion sa janë vrar, çu janë vrar, tek janë vrar. E kalon me gjakftësinë më të plot. E ke më përpara. E dyta, ajo që thashun që ka është materiali numër 5, po mbetemi këtu te Azim Ajdari, lutem, po. Te kjo që tek rasti, shi, kjo lumturi regja. Po. Që thashun që Ramiz Alia ka qenë në dy trysni atje, me skraut radikal. Që përfaqësohet nga lumturi regja, po thonë ju? Akun se një fare kush, po duket nga ajo. Dakor, pra që të bëjmë një lloj analize. Dhe po që ka edhe të tjerë ngdhe nga pjesa tjetër kuptohet që do të veprojë dhe rasti po, pra, po, më jepi përgjigje pse Ramiz Alia po e mbron Azim Ajdarin këtu, se kishte shumë kollaj që ta shiste në atë moment, po ai është përgjegjës. Po sepse çekën balans, tash ka qenë çekën balans, më nuk mua do të marrë të dy. Pra, patjetër më kanë qenë Ramiz Alia në çdo moment, ka qenë dirigjenti që ka lënë çekën balans të gjithë situatës. Mos lë që situata të ndodhin. Ai ke situatën dorë komplet. Sepse ajo demokracia nuk do vite këtu me vetëm me firmë tramizit që do ndodhin edhe ngjarje, po ngjarjet gjitha duheshin kontrollu. Dhe kjo ka qenë. Dhe dora për mund 2 prilli nuk ka mundësi të ketë ndodhur pa dijenin e Ramiz Alis. Hapet zjarr në atë kohë. Kjo është taksative. Dhe a realizon nëpërmjet Gramoz Ruçit apo strukturave influencës vetë në sigurimin e shtetit Ramiz Alia, se nështë anë atë kohë se ka pas edhe gjithë sigurimin e shtetit në influencë, se sigurimi i shtetit ka qenë një strukturë me background 40 vjeçar, dhe shumë eksponent edhe njerëz sigurimit të shtetit ndoshta edhe mund të ishin kundra Ramiz Alis, po ai e ka realizu 2 prillin për të thënë që demokracia këtu vjen në këtë formë dhe për ta përshpejtuar, një ndër element ka qenë për ta përshpejtuar. Përshpejtuar atë që tha avokati. Atë që diskutuam më parë. Pse rolin Azim Ajdar në 2 prill dhe mbrojtja që Ramiz Alia i bën atij? Në sinqerisht unë në gjithë debatin që bëjmë së bashku këtu, po, nuk jam në gjendje të kuptoj 2 prill ka bërë PD-ja apo e ka bërë PS-ja? Po juve po ja kërkojmë zotër, ju jeni të vjetër. Ramizalis, po juve do na thoni. Ramizalia e ka qenë. Si e thoni, si e mendoni, keni qenë deputet, keni parë, keni. Po e the ti u fali ti parë që s'ke qenë gjëfare. Avokat, rita ne flas, un flas me dokumenta. Avokat, le ta bëjmë. Kam dhe dokumenta këtu për. Ti ke dokumenta, po ket për një person. Ti ke dokumentat. Ti quhet Idajet Beqiri, i dënuar në vitin, po pse s'kemi ardhur 98-99, por vepën penale, krime kundër njerëzimit. Në bashkëpunim. Po. Po pastaj e janë dhe një numër njerëz të tjerë. Kush e bën akuzë për Saliu jot? Po pastaj çau bën pas asaj? Çali dhe kanë. Dhe Beqiri mori pafajsinë gjykatën e lartë, na kryetari i gjykatës së lartë në Saliu. Avni shef. 97-ën i merrni te 97-ën i merr, i keni marr gjitha 97-ën. O, ashtu. I keni marr gjitha 97-ën. Po merre lexora. Pastaj 98-ën International. Pastaj 98-ën i e futur prapë burg për mitmarrje. Për mitmarrje. Për mitmarrje i e futur prapë burg. Kush tha më krimin? 98-ën ose 99-ën? Po shpifës. Gjenier më krason me veten tani në shpifës. Si më tu kërkim? Me më le. Ti për gjoba, ti të gjoba. Më falë pa ti kam për tipon atë nga analiza e 2 prillit për na. Po çfarë ndodh në debat? Po më marrë këtë çështje ka ti rajsimo. Po jo, e burrë dhe po rrio shpifës rrije se nuk të beson njëri ty se di që je një lëpirës. Po Denis, e përpesë në çështë do të marrë analizë ti shet brillën e tepë, do të kalon se do hash pa ditë do të gjykat. Boll more. Do boll me këto. Jo, jo vetëm gjërat. Jo, po. Je njëri pa informuar, nuk di gjë. Je demokrat, je demokrat i madh. Apo ka në mande arriti patumësia jote? Sa i thot atij televizionit të Ilir Metës atje ku ke gruan, që mos i qasë idetin këtu se mshan mua. Po ai pa cipër, e ke bërë, e ke pa dikje. Uni pa zëri lutem, uni pa zëri. Ke bërë pa dikje. Je babai kombit mos i zëri. Rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë në pjesën e parë ose në pjesën më të mirë të emisionit kemi ndjekur në fakt dokumentat që vinin nga mbledhja 2 prillit e Ramiz Alis me Gramoz Ruçin, me Fatos Nano në cilësinë e kryetarit të qeverisë dhe disa figura personaliteteve të kohës për trazirat e 1 prillit dhe që më pas do të ndodhte 2 prilli. Mbledhja do të mbahej në 2 prill.
dhe në gjatë mbledhjes, siç ju e patë nga dokumentat, Gramoz Druçi do t'i raportonte në kohë reale pikërisht Ramiz Alis vrasjet e para të Shkodrës. Ndërkohë do keni mundësi të shikoni disa dokumenta të tjera po origjinale të 4 prillit 91, pra 2 ditë më pas në mbledhjen e qeverisë që drejtohej nga Fatos Nano dhe se si raportonte pikërisht Gramoz Druçi. Ky është proces verbal i mbledhjes së Këshillit të Ministrave mbajtur në datën 4 prill i 91 për ngjarjen e 2 prillit. Ecim te faqja 2, ju lutem, ku personazhet janë Gramoz Druçi dhe Fatos Nano, pa dyshim. Ndërkohë, çfarë me thënë, këtu është momenti që përmëndaj për herë të parë krismat. Tentativat e turmës për të futur me forcë në Komitetin e Partisë së Punës ishte të një pas njëshme, thot Gramoz Druçi, të shëqëruara me hedhje shishe me benzin të ndezura, në drejtim të automjeteve të policisë, të forcave të policisë, si dhe u dëgjuan dhe krisma armësh dhe eksploziv. Pikrish në këtë kohë ushtarja polici që ishin në mbrojtje të objektit kanë qelluar me armë zjarri. Turma u tërhoq për një moment, por përsëri sulmoi Komitetin e Partisë së Punës. Gjendja u bë 3 pika. Fatos Nano që e pyet, çdo më thon, më fal se nuk të kuptova. Çdo më thon u dëgjuan krisma. Gramoz Druçi, nga turma, nga demonstruesit u dëgjuan krisma arme dhe eksplozivi. Në këtë kohë u hap zjarr në ajër nga Fatos Nano. Ku në mes të turmës ishin krisma dhe eksplozivi? Po pra, thot Gramoz Druçi. Ku u hodh eksplozivi? U hodh në ambientet e jashtme, drejt Komitetit të Partisë, drejt Godinës dhe forcave të rendit. Fatos Nano, domethënë u hodh eksploziv nga turma drejt Godinës, u hodh eksploziv drejt Komitetit të Partisë dhe forcave që mbronin Komitetin e Partisë. Eksploziv në këtë kohë forcat e rendit. 3 pika. Ecim te faqja tjetër, lutem. Dëmtoi njëri kjo, Gramoz Druçi? Jo, forcat e rendit hapën zjarr në ajër. Gjendja në këtë kohë u bë dhe me kritike. Ato përsëri sulmuan Godinën e Komitetit të Partisë. Në ndim të forcave, policia e rrethit nisi 2 autoblinda që kanë në dispozicion, njëra prej të cilave në rrugë sipër, ku afrua të demonstruasit pësoi defekt. Menjëherë ata i vun zjarrin me benzinë duke nxjerr jashtë përdorimit komplet. Ndërsa njëra tjetra, pasi demonstroi nëpër rrugët për efekt paniku pranë Komitetit të Partisë rrethit që ndroi për të evituar shtypjen e një gruaje, e cila i doli përpara për ta penguar. Në këtë kohë sa e pengoi ndaloi ai dhe kësaj tjetrës i vun zjarrin me benzinë. E dogjën atë. Vazhdoi hedhja eksplozivit me autoblinda në drejtim të Komitetit të Partisë Punës. Në këtë kuadër edhe forcat e rendit kanë gjuajtur. Pra e konfirmon dhe Gramoz Druçi që kanë gjuajtur edhe forcat e rendit. Në orën 11:30 minuta u mor vesh se nga gjuajtjet që ishin bërë ishin dëmtuar 3. Domethënë kishin vdekur 3 veta dhe ishin plagosur disa të tjerë. Në 10:30 u mor vesh kjo, thot Nano, po në 10:30 se atëherë kanë 3 pika. Nuk dihet kur vraj pari, kur vraj dyti, kur vraj treti. Gramoz Druçi në të njëjtën kohë janë vrarë që të gjithë. Shoku, sipas, në të njëjtën kohë janë vrarë që të gjithë. Pra, edhe njëherë kjo është për herë të parë del dhe ora kur është bërë vrasja e protestuesve 11:30 minuta. Meqej? E njësa që parë, por... Po. Nga gjithçka që debatojmë këtu, dhe që është debatuar, gjithmonë betet e paqartë. Kush dhe pse është vrarë? Dhe kush pse dhe kush fitoi? Avokat, lutem. Dhe në këtë kuadër, po, meqense jemi mbledh, un do të dua të bëj një analizë për të analizuar edhe këtë informacion që keni, por edhe konkluzionin që ne shpesh nxjerrim. Po. Më troi që vëmendje diçka që unë e kapa që çfarë. Po. Dhe thash, në presidium tek presidenti Gramoz Druçi flet për armë zjarrit përdorur. Po. Dhe para kryeministrit flet për armëzjarrit përdorur. Po. Është një pikpyetje jashtëzakonisht e madhe sepse nuk kemi pas 97-s ku gjithë Shqipëria është me armëzjarri, por jemi në një moment ku në Shqipëri nuk gjenden armëzjarri. Po. Dhe ky është një detaj shumë interesant. Nëse ne në një moment do të pranojmë që Gramoz Druçi ka gënyer, ky është një informacion që natyrisht qoftë në hetim, qoftë në gjykim do të mirëtet pandehur Gramoz Druçin për falsifikim fakteve dhe për dezinformim. Po. Është marrë mirë qenë. Çka do të thotë, flitet para armëzjarri në turm. Nga turma, së pak sa i flet. Po. Po unë përsëri këtë detaj, që natyrisht e nisa që në fillim me këtë detaj, jo pa qëllim e nisa. Sepse në qovë do t'i futem asaj analize që bën doktor Saliu, që për mbrojtjen e territorit përdoren armë, kur në turm ka përdorim armë, është i detyruar të përgjigjesh me armë. Dhe këtu jemi absolutisht batim të ligjit me këtë logjikë.
Por u po shkëputem nga kjo dhe po vinë një analist tjetër. Jenë kushtet rrëzimi një ndryshimi sistemi o burë në atë kohë. Është tjetër situatë. Mund plaste edhe arma, mund rrëzu sistemi me armë edhe do ishtë legjitime në atë kohë. Kur armën e përdorë në diktatur... Diktatur ishe jo. Por Ramo se bere zgjedhjet lira. Se del një diktator si Ramiz Alia, thot përve pluralizmin së është diktatur. Por Ramo krijon partit politike, ra. Edhe mund kisht... Por po të kisht, po të kisht tamam, tamam, popull do rëzonin me dhuna të Ramizalin. Po Ramo, a i Ramo. Nuk e di, nuk e di ku po kundërshton. Ramo, pluralizmin e ndërtuam. Ku po më kundërshton mua? Jo, po të lëshuam, gjitha i bëm. Kjo që po të kundërshtoj që nuk është e njëta... Zgjedhjet lira bëm. Nuk është e njëta... Ku po më kundërshton mua? Që të justifikohet arma me si... Njëmë, ku mua ku po më kundërshton? Te raport... Atër vigjoj argumentin ti dhe të shofën që... Kërkën djest, diktatura është ndërtuar për ta përdorë armën dhe është e lishme. Kur përdorët dhe demokraci, ta analizohë që përdorimi armës është i lishme, kjo është katastrofike, këtë të të themë. Po mua kjo dakot. Pra, në 20 janarë në demokraci, të pretendohë që përdorimi armës është i lishme dhe pastaj ti person, ti si person, 2 prillin ta ngresh në sistem, në 2 prill jemi akoma në tranzicion, jemi akoma në tranzicion, nuk jemi demokraci. Po si me demokraci? Por, që ti si person, 2 përdorim armesh, në të njëtat rethana, në të njëtat kushte, njëri të qalë si krim, tjetët të qua si zbatim ligji, atër do të shofim që këtë me ty, edhe për 2 prillin, se nuk lidhëm kote 2 prilli. Ta një armë brenda turmës, to armë brenda turmës kam për vrasin e parë, zëtëri. Në 2 prill? Po. Ku i sigurët? Jam 100% i sigurët për punë. Se? Kush më thënë një fakt që është... Se? Ku i sigurët që nuk është kjo fakt? Jo, jo, ti po... I dashur prit për prit se unë bërë... Ti po e ngresi argument dhe ti do t'ja përshë... Edhe i erë, edhe i erë. I sigurët se ndonë i gjyki. Dhe gjerë argumentin dhe thumë këtë shtojë. Okej, okej, okej. Ndonë i gjyki. Logikisht funksionën e kundë. Bën dezjen e kapsolës. Ti thua jo. Dhe unë them, zotri, mu përgjigj me fakt sa që them unë. Nuk e ke, normal se ke, dhe unë se kam faktin. Por kemi analizën tani. Po futu të analizën. Argumentojë me analizë. Analiza. Pse duhet përdorur nga turma arma? Përse? Kush mi jep të drejtën mua të them që kjo arme përdorur nga turma nuk është përdorur për të vrarë njerin nga personat? Se e the një gjëtilë? Po mësë është rrenë kjo e gramozit që ka pas armë, qëllim me armë nga turma. Më duke se bërë analisin, fillim. Se ka rëzuar të gjithë. Po pra, po se unë kam pyt njërë që kanë qenë atë tje, kore ka pas gjujtje me armë nga turma, ajo s'ka pas njëri armë. Po mirë, kam dhe hetimi... Po gjujtjin e pranoni... Paktën unë kam shumë një që atje që kanë... A mund të të arsujtojnë një moment... Po arsujetojmë rapo më bërë argumentin. Kur njësë argumentin, kur njësë... A fati gjyki ishte jetimi mirë. Avokatë në lukët të marrë e meqën se ka furë më paka qëtë. Po, e faktu zotria këtu. Po, zotri, kjo ka nevojë për analizë të gjë. Atërë të vazhdojmë logikën e jetimi gjyki. Kur njësë argumentin, thash, Gramoz Ruçi dhe në presidencë dhe para kërëministrit ka folë për përdorim armësh. Ky përse verbal, po ta shikosh titullin si, për është marrë nga dosja e jetimit. Okej, dhe normal që ka qënë dosjen e hetimit. Nuk di deri më sot. Jo, së është nga dosjen e hetimit, jo, është nga mbledhja e qeverisë. Okej, është autokton, është i njohërë, është i njohërë. E kanë ndjek dosjen e hetimit, tërë? Jo, ma jo, e kam unë dosjen e hetimit. Doshe edhe hetimit tërë është ndjek në Shkodër? Jo, jo, nuk është ndjek, e kemi një sekundë. Po, bëmë më mbrapa gjykja. Okej, të lutem, meqaj, vazhdo. Në qoftë... Kjo është e qeverisë njërë, dosja qeverisë. Po pra, procesë verbali qeverisë, po. Po. Unë e ngrita qështën dhe thashë, në qoftë se Gramoz Rusi ka gënyër këtu, është një argument i mjaftushëm që në salën e gjyqit, ky dokument të thotë që është personi cili ka tentuar të disinformoj dhe të deformoj ngjarjen. Ka disinformu dhe këshillën e ministrave, dhe naturisht këshillën e ministrave e institucion, nuk është se puna jonë që flasim qarë në do qefi këtu. Po dhe presidenca është institucion. Në mënyrë asë si, shë flasim të këshillën e ministrave më skytë, po hajtë. Shdo gjëmë baje proces verbal atërë, jo si sot. Po, deri më sot. Edhe i gjerë arkiv tëra. Nuk kam të gjuar një historian, gazetar, politikan, që të thot që Gramoz Ruçi ka disinformuar, deri më sot. K
ka thënë të vërtetë, është përdorë armë brenda turmës. Por përsëri unë largoj nga kjo puzë dhe them, është hap zjarr me eksploziv, më thotë kanë gjutë eksploziv. Ku kanë pas eksploziv në atë kohë me? Po ku ka patar? Ku e ke eksploziv? Po ku ka patar? Po Shkodra jo, se kishim afër. Ka pas dinamit në atë kohë, dinamit ka patar, nuk ka. Kishim afër dhe malin e zi dhe serbin atje. Por unë përsëri nuk jam me dinamitin. Sepse nuk përdoret në fund dinamiti. Po pra këtë sot e shpërdor eksplozive. Lëndë eksplozive, thotë të burë, se lëndë eksplozive është edhe shisha molotov. Lëndë eksplozive. O, për lëndë eksplozive. Edhe shisha molotov janë përdorë. Po që a dihem i shisha molotov këshim e më të lëndë eksplozive. Dinamit këshim gurore dhe Shqipëri sa të duash ti. Po se prej këshim do të mika lëpë. E, qëfar, po sa të duash këshim. O, të një dhe njerë. Po, Meqaj, po vazhdoj. Po që të vazhdoj më buri dhe o të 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 Se kishrena. Unë nuk mendoj që ne duhet të qëndrojmë, ai tha ashtu, ai tha ashtu. Ai ka thënë një gjë të vërtetë. Po pra është fakt. Eksploziv. Ka përdorur armë zjarri. Ai armë zjarri e përdor nga turma, është arma e cila ka bërë vrasjen turm zotëri. Jo, më jo. Okej. Po jo. Është arma që ka bërë vrasjen turm dhe që ndezi kapsollën. Se gati, gati. Vetëm i vëlloj ta analizoj këtë. Na i vëlloj ta analizoj zotëri, ke bërë ky model. O zotëri, filloj analizën. Gati po thoj. Po më bëj vazhdo analizën e burrë. Citoje nga di këtë gjë. Ja ta thotë ka më të një moment, ka më kjo lejoj. Nuk lejoj, o zotëri, këtë pyetje që bëret ti tani, e bëri ai çfarë? Po pra. Dhe i thash të bëj analizë, tani po bëm përsëri. Pse? Bëj pra analizën, marr. Deri tani. Po bëhet analiza po. Ofreti, sinqerisht unë të njoh njëri shumë të qetë. Ti je shumë i nervozuar sot. Pse? Ai e ha, çam mabet i bën. Po sepse më kanë ftuar në një studio me njerëz që vetëm kohën e zogut nuk janë futur në burg. Më le tani mos e bëj personale tani, Ferdinand. Kjo është problemi. Ai ka qenë një çudi të kupton. Protagonisti ko. Fredi, unë jam mendik i Shqipërisë. Çudi të rish. Sepse unë luftoj e kam dhënë shëmbull. Ju futu për mi marrë ata lufton për mi marrë ata të gjitha të gjitha të tjera. Kurse ti ai du ta vjesë ndarkën, mbron ai du të personalist çështje le. Ai du të i shitur për pesë para të qenë burrat. Me gjithë familjen e shitur. Çfarë ke të fyrë ti bi? Me çfarë të fyrë ti mbaruar? Tani lutem mos ti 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 për 5 lekë ti shet çdo gjë. Profesor, jo atë dhe atë Shqipëri, por shet çdo gjë. Ferdinand, jo më një Shqipëri e tërë. Jo më lekë, ne po flasim. Jo më nuk ngacmu, ngacmu. Po pra po, me mungesë të analizës, tash që le ngacmohet, kalon. Kalojmë këtë. Të lutem eci me dokumentin. A do mlini vetëm 2 minuta? Po pra po, ti ndalesh, ec, ti zakonisht nuk ndalesh. Po nuk ndalem, por po vazhdo. Bisedë çu, gjë zotin. Kam 30 vjet. Kësa e futem bisedë, dalin njerëz, të cilët insinuojnë, u fol sigurim shteti. Dhe po pres tani që të më thonë ke qenë bashkëpunëtor i sigurimit shtetit. O dili analizës po, në fund. Ai ku pra tani? Po gjuha nga çore e Saliut të jaktë tani më. Ai këtë të frym futi në të njëshin e vazhdon deri sot ai. Ai të kërkon nga 2 minuta për analizën dhe se marr. Ai të till i ka si Ferdinandi, i ka të blerë. Ka të blerë më buri dhe u të flasi. Ai firmën bordero. Avokat, ju lutem regjia ul pak të tre zërat vetëm Meqaj, po. Meqaj tani lere akuzës ta akuzon njëri për atë. Eci me ngjarën këtu. Ai sfidoi që tre këtu. Po iku tani e di që ma ke sjell atë vetë. Jo, më jo. Certifikatën e pasurisë. Mos e kisha thënë der tani jo tre herë burë, mos mund ndry. Po. Po se na mërzitet më tani, s'po zgjuzon. Po pra po. Dëgjoj edhe një herë tani, se jam i detyruar ta them. Po. Jam i vetmi që kam tre pastërti figure, kam edhe këtë të fundit. Ta kam dërguar nxirë aty. Po se kam. Ti kam duk gojë njëra mirë, po. Edhe po nuk të tha, nuk ka akuzë njëri. Tani kthehet analiza, analiza. Kthehet analiza. Po, kthehet ose sta akuzon njëri më burrë dhe. Më lejo. Po le tani se ore zotni. Po ta vazhdo ec. O zotni. Po. Me dhe një shumë mirë, një tip po një shumë mirë. Okej, po. Ë? Dhe manipulimin e ngjarjes e një fund shumë mirë se ty. Po. Tani jam marrë vesh me mua nuk do flasin atë gjë. Po pra s'po fletin ai të bëri tani, nga ditë. Po. Jemi në një moment. Po. Ku është prodhu pluralizmi në Shqipëri? Po. Ku secila nga partitë ka selitë veta? Pyetë parë bën. Çfarë dëshë ti gjvajtë digje komitetin qendror? E parë. Se ti je demokrat, do pluralizëm. Po të lutem tani më lehtë. Po po më zgjidhni tani, po tash pjan analizën deri në fund. Se më kënaqi kjo gjë. Po analizën deri në fund të rishtaj. Po, se më kënaqi kjo gjë. Të lutem tani. Vazhdo po. Çfarë dëshë? Po iku një argument, po. Atëre, kush fitoi nga ngjarja e dyta? Po. Kush e përdori ngjarjen e treti? Dhe vut fare, në finale, çfarë fitoi Shqipëria nga kjo ngjarje? I shpejtoi një zgjedhje jo, i çfarë? Ë? U përdor, dhe në ndryshim nga të gjitha ngjarjet e kësaj natyre, dhe po marr 20 janar, jo pa qëllim po marr 20 janarin, ndodhi dhe gërdecin, çështjet i kanë ndjekur familjarët. Familjarët. E vetë një çështje që as i familjar nuk po interesohet, kush është vrasi këtyre fëmijëve?
çuna fëmijëve të vet. Kush është vrasi? E vetme çështje. Të vetmit që interesuar janë ata që e përdorin ngjarjen. Dhe pse u përdor? Çfarë ndryshimi solli në Shqipëri kjo ngjarje? Përveç një tentativë për të shpërthyer një situatë kakofonike dhe destabilizim zotëri. Po, më, që të fillon dhe nga Shkodra. Dhe po, synimi ngjarjes ishte thjesht prodhon të destabilizim, kaq. Kush janë forcat cilat kanë qenë të interesuar për destabilizim? Ti kujton që parti serioze në historinë e demokracisë, qoftë në Shqipëri, qoftë kudo, bëjnë vrasje për të mbajtur pushtetin demokraci, nuk ekziston kjo gjë e tillë. Ashtu është. Nuk ekziston mos i koncept, ne e stimulojmë gjë të tillë. Nuk ka sens vrasje në këtë rast. Çfarë ka? Ka një tentativë për të ndezur Shkodrën si bastion, për të prodhuar destabilitet, ushua me njerë. Ju me të drejtë kini një, sepse ato bërgjëve balet, njerë pareqis një situatë të agravuar të Ramizalis, njerë u vran njerës dhe Ramizaria këmbi kam fonte, vazhdo të pika tjetër. Të gjitha këto të leni një pikpyetje. Të leni një pikpyetje, pse, si që shtekë. Dhe u them, o Ramizalia ka qenë presidenti i cili po garanton të pluralizmin, Ramizalia e dinte që kështu do ndodheshin ngjarjet, mos e vrisnin në mendje se është pjesë e skemës. Ne i kra tani na del që Azemi ishte në turm, dhe ishte në turm, nuk është se ishte, sepse të gjithë informacionet e japin që ishte në turm. Po. Nuk thot njeria, është as organizator, as është organizator. E thot gramozru që organizator do bëri. Tani ka qenë Azemi organizator, për ta mbyllur protestën. Do ishte, kush do ishte? Në Shkodër janë dy personazhe. Pjetër Arbnore dhe Lispaje. Kësë janë me, i kërë shpejt. Ku kanë qënë këta persona në momentin ku po zhvilloheshe gjithë kjo aktivitet? Edhe ku janë sot? Ku kanë qënë? Talin, kjo është dhe pytje që si përket e misionit. Po i përket shumë e misionit. Shumë. I përket shumë, dhe do flasim të ne. Shumë. I përket shumë. I përket. Sepse duhet si të tish, për spionët, që deri më sot, për historinë 30 vjeçare, jo, nuk ke lëvizje jo spontane në Shqipëri. Ke lëvizje vetëm të organizuara. Organizatori këtu fshihet. Fshihet organizatori. Këtu fillon dhe këtu mbaron pyetja. Pse fshihet organizatori gjës? Më thuaj një ngjarje tjetër ku kemi lëvizje spontane në Shqipëri 30 vjet. 30 vjet. Më thuaj një ngjarje të dytë. Emrat i kanë. Dhe organizatorët janë aty. Dhe pastaj ata organizatorë, mirë është që të futemi më thellë, dhe unë jo pa qëllim kam kërkuar me insistim hapjen e dosjet shërbimit Jugoslav në Shqipëri. Sepse kur të hapit kjo dosje, do shifti pastaj që është Gjibrilli. Okay. Sepse u bën gjitha të gjyqe, u vërtetuan nësë u vërtetuan, dhe ajo që nuk doli, përfundimi që të kush e bëri vrasjen? Kush e dha urdhën? E shifni tani? E shifti tani që plumbi në trupin e secilit ka një automatik nga pashtë, ka një armë nga pashtë, e bëri ekspertizën prokurorin gjë tillë, jo? Se nuk i lanë të bënin ekspertizën, zotëri. Okay. Dhe ekspertiza tani e trupave dhe sot e kësaj dite nuk është bërë. Jo, është bërë ekspertiza. Është bërë, po së është gjetur kush armë e nxori plumbin, ë? Ë? Është gjetur kjo? Nuk është gjetur kjo. Pse s'është gjetur? Nuk e di pse s'është gjetur. Pse s'është gjetur? Po pikërisht për këtë po themu, pse s'është gjetur? Sepse 20 janari që ke përndaj thash në analogji, të gjithë personat që janë vrarë gjetur arma që ka qëlluar, edhe pse e hoqën, dhe pse hoqën gjilë përën, dhe pse i bënë ato veprimet, për si rrugjet arma. Edhe pse i pastruar me pastruset gjoja tëra. Por armët që goditën, që sa ishin armët atje? Se mos kujton se ishin 2000 njerës. Aq më tepër që atë kohë armët kanë qenë gjitha të regjistruara. Dhe me njerë, dhe atere ka qenë ekspertiza për gjithë në lojtarëmës, ka existuar. Nuk ishte sens mos gjetheshin... Sërës nuk gjithë? A, oke, kjo të ke drejtë. Po, pikërish pra, andaj a kur thua, është bërë hetimi më profesional, po them, nuk është bërë hetimi. Nuk, kjo është për kundra zi, u fshe hetimi, dhe pëse u fshe hetimi, se vrasja e parë, i pari, në mënyrë, Arben Brozi, unë të katër i qua eroja të demokracisë. Ja ku është eroja, ata kanë protestuar për drejtën. Okay. Është drejtë e tyre. Ata s'dinin gjë. Po Arben Brozi nuk është vrarë nga policia. Pik. Me Elezi, duke ju referuar dokumentit të qeverisë së kohës. Po, jo, po ty është edhe të lexosh këto materiale, domthonë edhe në rastin e presidentit, edhe në rastin e kryeministit, por në rastin e presidentit se aty luhet loja politike, nuk luhet tek rasti i qeverisë, dallohet qartë qëndrimi i Ramizalis. Ramizalia është nërmes dy zjarreve. Dhe
ajo që ka ndodhë në 2 prill, do më duhet jetë një teori e cila e përmbushe dhe e plotëson edhe skemën, gjithatë skemën politike se çfarë po ndodhë dhe situatën politike, po edhe atë që ndodhë në terren. Po. Se nuk jam dakord me Zotin Meqe, unë nuk jam dakord me Zotin Meqe, sepse nuk rëndësia e njerëzve në rastin konkret, individve të veçantë, për të kriju gjullurdit mëdhaja, dhe më nuk e plotëson si puzzle, sepse njerëz thjesht atje nuk mund të krijojnë situata dhe skenime pa një plan. Dhe ekziston një plan, e përmendi Zoti Meqe, që vetëm veç qëndrimi i Ramiz Alis, më janë vrarë njerëz dhe një qëndrim komplet indiferent, të regon që a i ka djeni për këtë punë. Do. Dhe nuk mund ndodhte në atë kohë pa djeni në Ramiz Alis. Ramiz Alia ishte në atë kohë personi më i fuqishëm. Do. Dhe ajo që ka ndodhë me 2 prill, vrasja e dëshmorëve demokracisë, pa tjetër ka ndodhë për të përshpejtu proceset demokratike si pas në thojza, sepse ka pas një situatë për të kriju Ramiz Alia. Në momentin që njëra palë, krijon të një situatë, duhet krijojnë palën tjetër situata që të balancionte. Meqaj thot, nuk ishte në interesin e partisë pushtet që të vriste që të përshpejtoj zhvillimi. Nuk ishte në interes Ramiz Alis, më burret kraut radikal. Ju po thori që... Si që në qa logike? Si qa logike? Ramiz Alia ishte njeriu që të po mundohej dhe që jam bërriti një farmase, që të taqonte pra të këthimin nga komunizmi. Për që atë deshë interes më të matë Ramiz Alis? Nuk ishte interes Ramiz Alia. Nuk ishte interes... Që të vritesh njerëz. Ramiz Alia kishte dy rrugë. Ramiz Alis intereson të mos vritesh njerëz. Të mos vritesh njerëz. Kjo interesonte. Dhe të shkonin njerëz po pushtetin vritet njerëz. Vrasja atyre njerëzve ka qenë për të rujt balancat dhe për të thënë urdhëro ne veprum këtu. Dhe për t'ju thënë kraut radikal, se kraut radikal Ramiz Alis jep të kokrën e plumit në atë. Mos e degeneroni deri në. Sepse kështu ka qenë situata. Ramiz Alia nuk ka qenë në ndryshnit lutem, nuk ka qenë në ndryshnit. Ngatroni ju. Lutem. Ramiz Alia ka qenë check and balance dhe Ramiz Alia nuk ka pas forcë për t'ju kundërvuar kraut radikal. Kush thamë? Në mënyrë kategorike. Nuk ka radikalizëm në Fotomë, nuk ka radikalizëm. Ora do Partia Socialiste i kupar dhe punë ka vetë. Gjithë ato që donin në Rojë. Haxhileshi, i kishte marrë. Oj, pse kishte? I pse? Po lera kishte të marrë Honor Burg, ku kishte? Ramiz ishte absolut as donte t'ia dinte për njërin në atë vend. Ishte fuqi plot. Fuqi plot. A bënde njëri gek atje thosh Ramiz. Terzi urdhon thosh. I pse nuk ka qenë nuk. I pse vetëm një dyrë e vogël. Nuk ka qenë as nuk ka qenë edhe ka 10 ani. Po lera tani mos e shiko kush është kryeministër. Është Fatos Nano. Po. Jemi në një moment historik ku Partia e Punës është po hiku e shkatruar edhe komplet. Dhe nuk ka vetë në vetë konservatorizëm. Konservatorizëm ke patur. Ose radikal, jo konservatorizëm. Radikalizëm. Ke patur vetëm në ditën e rrëzimit të Enver Hoxhës ku realisht nga Berati, nga Skrapari, nga Vlora. Pa ta ishi vulletarte në verit më nuk ishë, mos e nga rrome ta. 4-5 javë më vonë është njarja. Po, rranë. 5 javë më vonë është njarja, si rrafë për 5 javë. Zgjedhjet, qërë thua ti? Dhe zgjedhjet në Shqipëri kanë qenë mëset qeta atërë. Po, më të mirët. Dhe kanë qenë pa aksë. Ore, nuk e një aksë. Ore, kuptojnë që kjo ishte një shpërthim. Nuk e mohon njëri që zgjedhjet. Se nuk e patur zgjedhjet të tensionuara. Dhe nuk e lëvizje radikale që të thuash. Jo, Mario, zgjedhjet ishin mëset normale të shvinguara. Fitoj Partia Demokratike në zonat urbane, pse se fryma e demokracisë erdhë më shpejt. Procesin e dikush e shpejtoj. Dhe këtu Berisha ka qenë njështër politik, kur të rohë që i qeverin nga qeveri stabilitetit. Pse? Se me njerë në basë zgjedhjeve, vëndi u fut në një mekanizm transicioni. Sa dorinte qeveria 31 marsi, dorinte këtën të... Po jo mërë, sepse me njerë... Shikote, janë zgjedhjet që prodhojnë më zëtëni. Që 4 vjetë më bukë, kush pret 4 vjetë... Jo mërë, jo se s'ne i 4 vjetë... Në prishin 4 vjetë në ndërkomtarë, të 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 Po ngatrojmë gjallë, oj pse, po ngatrojmë gjallë, oj pse, të lutem tani, po ngatrojmë. Edhe 4 vjet e doi Ramizi ndi kriminal Ramiz Alia, ti ishte 4 vjet në president. Oj pse, të lutem tani. Çu çe do bëjnë? Do marrësh armë. Do ikte vetëm ose do shtonte kokën. Po çfarë do shpëtonte more? Po krijonte me qeverinë e stabilitetit, pse e bën? Po i pse? Po pra bash do rrinte qeveria, 1 vit, 2 vit maksimumi, do. Po jo, të lutem tani më shumë ata, se po oj pse, të lutem po. Tu kuptojmë edhe një herë. Mbas këtyre zgjedhjeve bëhet ligj i parë,
ligj i parë që bëhet është për prodhimin e qeverive vendore të pluraliste. Po, më një herë prodhohet qeveri stabilitetit. Po. Pra, janë zhvillime politike që kanë të bëjnë fare me 2 prillin. Fare, më fare, fare, por kanë të bëjnë me atë instrument, me atë mekanizëm të tranzitimit po, nga pushteti fuqishëm i Partisë Punës në Partisë Socialiste drejt demokracisë dhe mbasi u konsoliduan gjë të tillë, kemi tërheqjen e Berishës nga qeveria stabilitetit dhe futjen e vendit gjithë të paraposhme, të paraposhme, më 22 mars pasaj quhet përfundimisht që në Shqipëri u krye tranzicioni të paktën i mekanizmit politik. Okay. Por nuk jemi në tentativë. Dyprilli është shekën balans për raportet. Rikthehemi më një herë në pjesën e fundit, pas pak. Rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë, ndërkohë në këto dokumenta që do të ndiqni janë dokumentet e fundit për këtë emision, edhe po këto për do ta jap fjalën, po ti them dokumenta se po. Do futen në debat edhe pastaj më humbet dhe interesi për publikun. Po. Ndoshta për të parë avokat do mësoni se sa kanë qenë protestuesit në Shkodër, se zihen shumë edhe sot nuk marrin vesh sa proteston doktori me të tijet, jo 100 mijë veta, jo 200 mijë veta. Për herë të parë është një dokument që tregon që numri i protestuesve në Shkodër në 2 prill ka qenë 15.000 persona. Le ndjekim dokumentin e parë që është ky dokument më i specializuar, nuk kemi të bëjmë me raportimin e qeverisë, por kemi lëndën për disa dhëna të hetime, për disa dhëna pra, po jo për hetimin e plot. Është data 11 prill 91. Është pikërisht për disa të dhëna të hetime të deritanishme për ngjarjen e datës 2 prill 91 në qytetin e Shkodrës. Kryetari i Këshillit të Ministrave, Shoku Fatos Nanu. Pra, është hetosia e përgjithshme numër 333 që i raporton qeverisë dhe mban firmën e Qemal Lames, besoj këtu duhet ta mbani mend se kush ka qenë Qemal Lame. Por ecim te faqja e dytë, ju lutem, pasi unë kam shkëputur disa nga momentet më interesante. Veprimet e dhimore të kryerë kanë evidentuar disa të dhëna paraprake për ngjarjen e zhvilluar. Kryesore ka qenë grumbullimi në datën 2 prill në sheshin para Komitetit të Partisë së Rrethit, ku janë grumbulluar rreth 15.000 persona, të cilët fillimisht kanë qëndruar përpara Komitetit të Partisë Rrethit, një pjesë ulur në bulevard dhe një pjesë në këmb. Gjatë qëndrimit kanë hedhur parulla të ndryshme kundër rendit shtetëror, shoqëror e udhëheqësve. Ecim lutem më tutje se është një hetim i gjatë, ndërkohë të gjitha këto mund të gjeni në portalin tonë shqiptare.com më të detajuara. Në këtë moment nga forcat e ruajtjes së rendit është qelluar me armë zjarri. Në këtë moment turma është irrituar më shumë dhe ka sulmuar dhe me shishe benzinë e lënë shpërthyese. Nga disa dëshmitar jepen të dhëna të tjera se në orën 9 është vrarë shtetasi Nazmi Kryeziu, thotë Qemal Lame në hetimin e tij. Njoftimi për këtë është përhapur me shpejtësi në të gjithë turmën dhe ka shërbyer për irritimin e tyre. Ecim në një material tjetër, lutem. Nga hetimi del se forcave të ruajtjes së rendit u janë marrë gjatë përleshjes nga persona demonstrues armatime, pajisje mbrojtëse si pistoleta, 70 shkopin gome, 30 skafandra, 22 mburoja nga ato peçiklasje të tjerë. Në ndërtesën e Komitetit të Partisë së Punës janë vjedhur 2 automatik Kalashnikov, 7 fishek, 7.62 mm dhe fishek 12.7 të municionit të mitralozit kundër ajror që kanë qenë më parë në taracën e ndërtesës, disa pistoleta të tjerë. Ecim lutem në faqen tjetër. Aktualisht nuk është zbuluar asnjë autor i kryerjes së veprave penale të 4 persona të vrarë dhe as veprave të tjera. Janë pyetur disa persona të plagosur me armë zjarri, por edhe ata nuk kanë dhënë shpjegime se kush i ka plagosur. Ecim në faqen 6, më tepër për të parë kryetari i hetuesisë përgjithshme Qemal Lame dhe është mban datën e 11 prill në vitin e largët 91. Edhe një rikujtoj, kalojmë tek faqet e parë, ju lutem regjistri, ju kujtoj që gjithë raportim të detajuar mund ta gjeni edhe këtë në faqen tonë shqiptare.com. Po. Atyre. U tha që hetimi është bërë, domethënë ka qenë hetim nga më të mirë dhe tjera. Është hetimi i manipuluar 100%. Edhe manipuluan ata që e organizuan. Po. Edhe është gjykimi më absurd në të gjithë të drejtën penale botërore, shqiptare po e po, por edhe ndërkombëtare. Pse? Sepse për herë të parë bëm shpikjen më monstruoze në të drejtën penale, se tham vrasje me dashje indirekte. Që pas ka vrasje me dashje indirekte, kjo është një, domethënë. Okej. Okay, të lutem mos më fol për procese të cilat ne dimë si janë ndodhur. Ne kemi këto kemi të dhënat e hetimit. Tani. Në rast se vrasje do t'i kishte bërë edhe organizimin e kësaj e tjera do t'i kishte bërë policia e shtetit. Tani këtu ka dy elemente, të lutem, ta sqarojmë pak. Këtu ka dy elemente. Një që policia ka qelluar me armë, dy që armët janë marrë nga protestuesit.
Tani, ne dhe që vrasësit nuk janë gjetur ende. Këto janë tre elementet e hetimit. Pikërisht. Tani, ky është një material që ka bërë që Malame, ish kryetar jetësisë në atë kohë. E para njerë... Kalote faqja 2, lutëm, her pas tërë, regjia, po. E para, në rrasë se vrasje do të ishin bërë nga policia, ose nga armët e policisë së shtetit, hetimi ka qenë perfekt, përsa i përket grumullimit provave e tjera, po pasaj degeneroj më pas dhe gjyqë sidomos me kemë muar, kushë muar i pandehur e tjera me radhë, dhe këto gjera nuk i flasë kështu kotun, po edhe Hajreddin Shytin, që ishe ministri brendshëm, Çapajev Taçi, që nuk është bërë ndjerë dhe ishe kryetari degës brendshme në atë moment atje, në te dhe vdikë para kohë, edhe aji, Gjekçela, që ishe shefi komisariatit të policisë, kemi qenë shokë burgun e se na fëty terve në burgë Saliu. Mos më këthe të personalit, lutëm. Edhe i kemi mësuar këto gjera shumir, cilat janë? Nga më të profesionalet edhe nga më, do më dhenë që s'kishe nuk kishe ku të hikje presjen atyre deklarimeve të tyre. U bë ekspertimit gjitha armëve të policisë, të Shqipërisë, dhe doli që ato plumba që i vranë ata nuk ishe jasë një loj arme, asë i policisë tonë e tjera, për dhe armë të registruara në Shqipëri. Pra nuk ishin armë shqiptare ato, se në armë të kishim të registruara, edhe ato që ishin që u vodhën komitetin e partisë, kalashnikova, pistoleta e tjera, edhe të tjera armë që arishin, asë njëra prej tyre nuk i kishe vra. Qka do të thotë që armët kishin hardhur nga jashtë, nga herdhën. Nuk u zgjodhë pa qëllim Shkodra, u zgjodhë se u të bëja ishte në kufia të të Malitzi, në gjitur me Shkodrën. Ishte Serbia aty e Miloševiqit. Edhe organizimi ishte i tillë, i tyre, ata i bëjnë me snajperet e tyre, i bëjnë ato vrasje të dy prillit. A keni një emër më burë, se kjo qenë, si kjo raporti i këti që malit. A keni një emër, vlase, ure u dëbëja. Erë pasë, se në demergjia, u së kanë salimë ishte, kërësori tyre a ishte. Po le më burë, a kishin ata, se kjo ka pasë, në tyre kërkojnë. Po le më burë të ashe. Po mirë më, po kush fitoj prej saj? Në të histori që doli, kush fitoj prej saj? Ramizalia fitoj. Po që fitoj Ramizalia? Fitoj morën 31 mars, i fitoj zgjedhjet edhe nuk edhe mori votat atje, u qua kandidat për president në Migdokne, edhe fitoj Ramizalia me 99%, se dhe Partia Demokratike votoj për Ramizalin. Në parlament dore, votojnë për Ramizalin. Do gjenë të rrugë për të largur Ramizjër, pëse që ditësht? Po qështë do gjenë dëshë rruga kriminale, rrugë për të vrarë. Po pëse kriminell ka qenë Ramizi që me t'i varë, se që ditë është? Vrasjet, edhe mënyra si u piketuan, edhe ku u vranë, edhe cilët u vranë, e tjera, Shkodra edhe sot fletë. Nuk qera si, thot Shkodra, që u gjetën të tërë musliman. Ske asë një katolika t'i të vrarë, vetë musliman. Që do të thotë? Që do të thotë që ishin martë gjitha lojt e masave se si do bëheshin, e përket do bëheshin e tjera me radhë. Oke. Pra, kjo ishte një skenar ogurzi që aji ashtu si që erdi, do më dhenë erdi me gjak, e berë gjak, do më dhenë, para sa kishë berë dhe mjavë, djera të tjera, e kishë djegu Shqipërinë, shkatëruar e tjera me radhë, nuk ishë lenë gje pa berë, për të i kalur datën këti populli, ma dje nëzori dhe nëni 24.1, që qarë ishin kuadrot më të mira në tëra institucionet e shtetit, jo të partizuar, po ata që ishin element intelektual pozitiv, që dinin që a i shteti dhe që të kalon të zhdolloj gjeje, të kalon të normale, tranzicionit bësh, normali, kjetet tjera, të tërë i zhdukën pa përjashtim, thjesht dhe vetëm, që vandalët, banditët dhe ata që e donin Shqiprin të djegur dhe të pjekur dhe që nuk donin kur në kurës që Kosova të bej Shqiprin atë ko se kështë filluar lëvizjet atë të lute, përfundoj e arritëm përfundimisht oke, Ferdinand, tre tek dokumenti lute dy prilli ky ishte qa të regon e timi i që Malames dokumenti, ju thatë që kanë qenë 15.000 njërës apo jo dhe kishte dokumenti 15.000 njërës dhe pak më posht në dokument shkruet që policia i ka sulmuar, me shkopin, e ledzojmë.
Ju lutem faqja e parë, ju lutem faqja e dytë, po, faqja e dytë, faqja e dytë. Disa herë. Po. I ka zbraspsur disa herë, më kupton? Dhe është krijuar pra shikojmë. Ja ku është, po. Më poshtë. Po. Në vend të shkuar forcat e rendit, të cilat kanë rrethuar komitetin, zëvendës policisë ka urdhëruar forcat e rrujtjes së rendit, që ishin të pajisur me mjete mbrojtëse, skafandra, mbroja, shkopingome. Të ndryrë dhe është ndryrë duke goditur turma me shkopingome, duke shpërndarë larg komitetit partisë. Turma përsëri grumbulloi, e shtoi me numër. Vazhdonin të afrohet duke reaguar me gjujtje me gurë të tjera të tjera. Po se do gjë. Kemë një situatë. Pa e do gjë. Letë avokat, jemi në fund, letë secili të bëjë situatë, secili të mbajë fjalën. Se do gjë në komitetin e partisë, se revolën armët. Çfarë do bësh në atë situatë? Do mbrojë? Po, që kanë filluar të kaqëllojnë policin, pra të kundër reagojnë. Po. Sado që të ishte policia, policia nuk e mund dot popull. Turmën, po. Jo turmën. Turmë është tjetër gjë. 15.000 njerëz i bie që ka qenë gjithë shkodra aty. Po pra turm kuptimin e masivitetit në këtë sens. Popullin. Po. Nuk mund ta shpërndaj një skuadër apo dy skuadra me skafandra e tjera etj. Po. Pra, populli është ndier shumë i fortë përballë policisë. Po. Ka reaguar. Ja ku është përgjigjur në fund, ja ku është. Dhunës. Disa herë përsëri ajo është ofruar drejt tuaj. Edhe një herë, Denis. Po. Fillimisht e petle e shkruajtur që policia ka tjetër. Ka dashur të shpërndaj. Po. Ti këto të kishte. Ishte kështu, jemi dakord. Po. Atëherë. Dhe çfarë ndos? Sopi si do të bërtejnë gjëra tani këtu. Po. Po pra, është afruar forcat e rendit. Po, dhe janë futur brenda komitetit. Në këtë moment nga forcat e rendit është qelluar me armë zjarri. Pra, nga forcat e rendit, thot raporti, po, Denis. Po. Nuk thot nga një snajper i fshehur atje nga forcat. Po pra, dakord, dakord. Tani un thash më dy elementë ka ky raportim. Po pra. Qëllimin nga forcat e rendit, turma që merr armët e policisë, shojmë, të dëgjojmë. Në ajër qillohet. Të lutem avokat, secili të mbaroj fjalën, nuk ka ndryrë. Të dëgjojmë po. Histori. Po. Që unë kam dëgjuar shumë herët. Që jo ishte një skenar i errët i Partisë Demokratike që vrau njerëzit e vet të tjera të tjera të tjera ta dëgjojmë prap pas kaq vitesh ashtu. Po pra, po shiko, shiko. Është baras. Ecim te faqja tjetër. Është baras, si të besosh. Ecim te faqja tjetër. Çfarë tha Sali Berisha për 21 janarin që u vran me çadra pistolet apo me stirolaps Pershing 2? Në rregull? Po. Është e njëjta histori, historia okay. Përsëritet. Si ma shpjegon faktin që turma ka marr armët? Kush? Turma ka marr armët. Turma ka marr armët pasi janë vrarë njerëzit orë. Ka marrën ka pasi janë vrarë njerëzit. Turma 15.000 ishe i ka marrë zvarë ato policët. Kur u thye, e di dhe histori tjetër. Janë vrarë njerëzit, janë qëlluar. Kur u dojë komitetin partisë. Nuk në përtojnë ti. Kur u dojë komitetin partisë. Kur u dojë komitetin partisë. Kur u dojë komitetin partisë. Nuk të ndëryra. Ka lutëm, avokat, nuk ka ndëryre. U vodhë në armët, pasaj të rrë policia. Denis, po. Ajo turmë. Turm që e qenë ti, jo. Turm që është turm, është popli shkodrës. Është popli shkodrës. Nuk ka lëvizur nga sheshi edhe pse po vriteshin. Po. E kupton, nuk ka lëviz nga plumbat. Po se si linde Ali Spahiu dhe pjetra armërorit i lëvizin. Po e kishin paguar mirë. Avokate, mbyllën në debat, nuk kanë mbritur ne pas kaq vjetë. Oke, oke, tani këtu ma shpjegoj. Edhe njerë, ju lutëm regjia se çfarë bërë populli për balë një policie që ka vepruar ja kush, në atë formë. Këtu si më e shpjegon? Edhe një. Pastaj, në datën 4 është dërguar në hetuesinë e rrethit tregon se si janë bërë marrë në pyetje dhe është për këtë hetuesia ka kërkuar ndihmën sektorit operativ të organit punë të mbrojtjes, por nuk ka të dhëna. Nga hetimi del se forca ndruhet të tretë. Ore, këto kanë ndodhur në po brapa mor Denis. Pra, ka janë marrë njerëzit. Janë marrë njerëzit. Okej. Janë është dhjetë komiteti partisë. Rregu, janë marrë pisë. Janë dhjetë blinda. Janë marrë zojnga. E mbyll meça dhe e lë. Jo, më jon se kon. Po pra po më bën. Po thua, nuk është kaqë lehtë kjo histori. Po pra dakord. Edhe një herë, është bërë hetim parlamentar për këtë punë. Po lema ato hetime parlamentare. Dhe ka qenë dominues njerëz të partisë sot së punës. Lutem hetime parlamentare si hetimet e sot. Komisionet i dimnë që janë komisionet. Dhe Sali Berisha ka qenë dakord me këtë komision, pra opozita. Por nuk më intereson që është ka bërë mirë punën e vet. Të lutem, rregull. Po që Sali do të vinë ca njerëz tani. Tani Ferdinand, ne dim nxjerrin ato që janë teori konspirative. Nuk janë ca njerëz për Shqipëri. Ja dokumenti mo, ja dokumenti. Ja dokumenti. Ja dokumenti. Ja dhe thashë themet. Ja e kupton. Tani ne o avokat do ta mbyllim tani. Kjo është ngjarje që e di gjithë Shqipëria, e analizon gjithë Shqipëria, e shqiptarët. Edhe se kanë lënë dorën e ca njerëzve si ju. Komenti juaj, tre elementut e hetimit. Çfarë lexoni këtu? Të lutem o avokat, lutem se kemi mbyllur, po. E para. Po. Shife çfarë ka marr populli nga policia? Po. Shife çfarë kanë marr?
Kjo automatikisht janë Sali Berishën të mendje ke pasur. Por të mendje ke pasur kur ke qenë Sali Berishën. Ferdinand, të mendje ke pasur apo të ndryshuar? Po, po. Ç'a bën më po? E bën ti të ndryshosh shumë më të lehtë. Por ka për Ferdinand, le ta bëj ti të ndryshosh Sali Berishën. Ti e ke për atë ka nuk e ka bishit. Të dy zëra të lutem. Avokat, lutem e kemi mbyllur debatin. Nuk guxoj të flasë më tonë gjithmonë. Meçaj vetëm ti do flasësh, është lutem. Ec tani, komentoj. Shifeni çfarë janë marrë të komitetit ekzekutiv kush bër përplasja. Nuk ka armatim. Janë marrë dy Kalashnikov të komiteti partisë. Detaj i parë. Po janë marrë mas... O të lutëm tani më lera, burë tani më lera, më lera, më lera. O është zëtë, ja ka mundësi të më lesh. Ka vajtë gjakun i gjumë, zëtë, ka mundësi të më lesh. O zëtë, ja ka mundësi të më lesh. Ferdinand, lutëm, se s'ka minuta për debat, po. S'ka mas gjë, s'ka mas shtetë, s'ka mas gjë, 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 Turma ka rrethuar policinë brenda dhe çfarë ishin brenda, ja u ka marr me armati, me të gjitha. Shive çfarë ka marr. Pse? Se po të vesh më sipër, pa shkosh te faqja 2-3, të flet qartë fare që forcat e policisë të paisura thot, vetëm me skafandra, po, me shkopa dhe me mjet e mbrojtëse të natyrës jo armatim, pra në asnjë vend nuk thot që policia ka qenë armatosur. Në asnjë vend. Po edhe urdhë nga e thot prokurori i përgjithshëm. E thot prokurori i përgjithshëm. Vazhdojmë ku e kemi? Po. Edhe urdhë nga mos. Është qelluar thot me armë, po deri tani nuk ka asnjë informacion që policia ka qenë armatosur zotëri. Të paktën sipas saj po flasun. Jo, ato që kanë qenë mrena, ato që kanë dalë turr, pra sipas kësaj nuk ka. Po zotëri tani më lutem tani. Po zotëri po lexoj ata atje më nuk po. Po që kanë qenë godin, kanë qenë me armë, ato që kanë dalë turr. Ka mundi. Po pra pa. Po kë ka thënë me qëllim? Po nisja, ja u zëri. Se do të themë radhë, do të themë radhë. Ec, ec, ec. Do të thënë. Ec. Ti sa çelë turrën. Avokat, lutem se morën vesh tani. Të na kshehën këtë që në fillim kjo është bërthen çdo gjë morë. Po pra po. Është prokurori përgjithshëm, po, jo komisioni parlamentar. Po. Ky është institucioni që bën hetime. Jam dakord, ecë. Në faqen 2 zot, i hapë faqen 2. Po. Në faqen 2 zot thotë sepse sa u tha këtu që është bër hetimi më perfekt i bër. Po. Tani në faqen 2 ja. Dhe pas ngjarjes nga organet e ruajtjes së rendit, në kohë në vendin e ngjarjes personat plagon të cilët duke janë identifikuar. Akoma, mos lejimi i kryerjes autopsimi dhe veprimet e tjera që kërkon ligji. Zotri, nuk është bërë autopsia. E kupton apo jo? Dhe si mund të pretendosh që ke bërë hetim cilësor pa autopsi? Pse nuk është bërë autopsia? Sepse plumbi që është gjetur në trup është dukur. Ai plumb që është gjetur nuk është me goditje vertikale nga lart poshtë, as me goditje horizontale, po është nga poshtë lart, zotri. Dhe nga poshtë lart është goditje nga afër. Dhe këtë gjë nuk e ka lënë dikush të bëhet. Nuk këtë gjë nuk ka lejuar. Po e po. Është për është për është për kurrizë kjo, s'është e imja. Po pra që malave pra. Po pikë pretendon. Të pretendon si ju pretendua këtu. Si ju pretendua këtu. Të lutem të shëgjum nga puna për këtë raport. Ky është ky është raport. Ka dhënë mirë pas si ju pretendua këtu. Që është hetimi më i saktë bërë deri më sot, kur për të vrarët nuk është bërë autopsia 1. Nuk është përcaktuar lloj plumbi 2, nuk është përcaktuar arma 3 dhe të pretendosh që është bërë hetim, zotrin. Edhe një. Ne nuk kemi kaq të rëndë, duhet të jesh normal. Sa duhet të jesh, duhet të pretendosh se kush e ka thënë me letra. E di pse e thash atë fjalë. Fakti nuk të lezo ti, ky është fakt. E the se ashtu ta thon. Pra fakti përfundimisht, hetim nuk është lejon të bëhet. Kush u ka lejoj? E di kush u ka lejuar? Po. Ekspertë, eksponente e Partisë Demokratike se ka lejuar. Një. Po, së dyti, asnjë dokument po nuk kishin pushtet. Mbi po nuk kishin pushtet. Kaluar pushtet. Nuk kishin pushtet ata. Se po vjen. Kaluar pushtet tani. Mbasi kohë ligjit atë. Rruga e Azerbajxhanit me Sali Berishën. Forcat e ruajtjes të rendit që ishin të pajisura me mjet e mbrojtjes, skafandra, mburoja dhe shkopin gome të ndërhynin. Nuk flet asnjë vend çka armatim. Ndërkohë se ishte më ky sot i qenë mos me një ardhmë. Vitë në finale tani, vitë finale dhe them sot. Ulë të ulë mund. Tyre njerëzve ju morën armatimi se u rrethuan ata po. Ulë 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 ulë. Ai ka kapur njëri me armatim. Atëherë çfarë më thoni mua që është për dorë armë? Okej, faleminderit. Prandaj u të bëj ato tri e ka bërë këtë punë. Ulë. Faleminderit. Po, mbyllë edhe një herë. Mbyllë edhe një herë. Ata nuk janë histori. Mbyllë lezi, mbyllë. Ka një raport i përshtatshëm që na gjykon gjithëshëm që ka bërë hetimin më special në botë. Ulë, ulë të lutem. Faleminderit, faleminderit, po. Mbyllë me një fjalë, me një fjalë. Fakti kriminalitetin e bëri. Mbyllë lezi, po. Fakti direkt. Të lutem, avokat. Fakti që forcat që do përballen me turmën nuk kanë armatim. Strukturat e asaj kohe, të armatosura,
Deltet e Zajote. Ka qenë edhe sigurimi i shtetit. Po. Mund ta realizonte fare mirë edhe me këtë përshkrim. Dhe ky lloj përshkrim patjetër sigurimi i shtetit. Sigurimi i shtetit natko. Sigurimi i shtetit ka qenë më i organizuar dhe kanë qenë në mbetim gjithë njerëzit e sigurimit. Ka qenë si policia. Dhe fare mirë mund të jetë vërtet që strukturat e policisë nuk janë involvuar, sepse bëhet zhurmë po të involvohet. Në fund. Po strukturat e sigurimit të shtetit janë ato që merrin urdhra për të realizuar. Dhe ato njerëz që rrinin, lutem, ato njerëz që rrinin në maje, që kapnin maja dhe kontrollonin ishin njerëz që merrin urdhra dhe ishin strukturat posaçme. Okay. Pra askush nuk mundet të thotë që fakti që policia drejt për drejt nuk ka dhënë ka pasi prokurorisë thotë është qelluar nga policia me armë, jo nga sigurimi i shtetit zotëri. E merr me çfarë procara të raporti është bërë. Ramizalia që merr vesh për vrasjen dhe rinqet dhe prokurori i përgjithshëm sjell këtë këtu një paçavurë për të një turp. Një turp prokurorin dhe ne të gjithë gremali bin këtu. Denis, që kjo që bën, kjo që bën, fal. Po ky raport i gjithë përshkrim gazetares. Këtë taksimet që fillim ti. Ky nuk është një raport profesional për gjarë. Raporti që i çon qeverisë. Ky është tema kryesore çdo gjë. Sa tha ky vërtetimi më i përkryer. Ky përmend një emër, mos përmend një gjë. Kush ta përmendë? Po pa përmendur. Ti jeni bërë tim zotni. Nuk është bërë tim. Dakor, ti po gjithë. Si ka analizë, mos ka një emër. Është bërë tim. Faqe e parë, ju lutem faqe e parë. Nuk u zon. Faqe e parë, faqe e parë. Faqe e parë. Faqe e parë. Dhe kjo është zona. Ti bën hetim atë se të la serbi. Ja po zona armët e tyre. Për disa të dhëna të hetimeve të deri tanishme, është data 11 më burit, s'ka kaluar sa 10 ditë. Po. Pra këto janë të dhënat e para. Ka ky është përshkrim i përgjithshëm. Po, pra, hetimet e para që ja çon qeverisë. Rezume e prokurori i shtetit ja çon qeverisë. E ja shpije qeverisë. Kjo është e gjitha. E kupton apo jo? Shumë shkurt, 30 sekonda do ta mbyll, po. Është aktuar mirë sepse kisha në mendje diçka. Pra, në këtë ngjarje, zinxhiri komanduës i policisë, bashkë me zëvendësministrin e brendshëm të asaj kohe, janë dënuar. Pra, është dënuar. Për vrasje indirekte. Çapajev Taçi, 20 vjet, zëvendësministri i brendshëm Aredin Shujti, 17 vjet, shefi i policisë Shkodër Dilaver Papare, 15 vjet, dhe zëvendës i tij Gjek Çelaj, 15 vjet. Për çfarë? Lexoja ne. Pra, zinxhiri komanduës i policisë së Shkodrës, plus zëvendësministri i brendshëm, janë dënuar. Për vrasje indirekte. Pas. Për vrasje indirekte. Pas sa vitesh jemi në 11 janar? Se direkte 21 janar, pas sa vitesh jemi? Jemi po, ka kaluar direkte. Nuk u dënua zinxhiri komanduesi i direktit, nuk u zbatuan urdhrat. Direkt në rregull gjykuar. Pra duke e krahasuar me këtë ngjarje thash që është bërë më mirë se ca ngjarje të tjera. E kuptoj, ma ke kuptuar zinxhiri. Direktit nuk u gjykuar. Ky ka qenë një nga debatet më të vështira në fakt, por dokumentat aty janë. Të gjithë ata ju ulim zërat, të gjithë ata që duan të kuptojnë se çfarë ka ndodhur në 2 prill, ndryshe nga deklaratat e politikanëve majtas djathtas, mund të shohin dokumentat, tre dokumentat, mbledhja e Ramiz Alis me të tjetë në 2 prill, mbledhja e Fatos Nanos me Gramoz Ruçin dhe ky hetim paraprak, gjithnjë theksoi paraprak i Qemal Lames për ngjarjet në vijat përgjithshme për ngjarjet e 2 prillit. Gjithçka e gjeni në shqiptare.com, unë falenderoj katër pranishmin dhe ju të nderuar teleshikues që na ndoqët. Natë mirë dhe mirupafsh.